për viktimave të plagosur si dhe një sër automjetësh që kanë rënë në ujë. Ju përshëndes, mirë se vini në A2CNN, nis në këto momente ditari informativ i Drekës, ku do të njemi me zhvillimet kryesore dhe për ta nisur më njëherë me aktualitet. Kryebashkiaku në detyrë i marrës Jorgo Goro përballet sot me drejtsinë, ku pritet të rivlerësohet masa e sigurisë arrest në burg ndaj tij. Me Armand Bajramin lidhemi në këto momente drejt për drejt. Armand, cilat janë shkeljet për të cilat dyshohet më qenë se sot do të vendoset për rivlerësimin e masës së sigurisë për kryebashkiakun në detyrë të marrës? Po Denisa, prej pak minutash, gjykata e posaçme ka nisur seancën gjyqësore për verifikimin e masës sigurisë të dhënë mungesë ndaj Jorgo Gorus, kryetarit në detyrë të bashkisë Himarës, i cili u arrestua pas ditën e së shtunës me kërkesë të prokurisë posaçme SPAK dhe në zbatim të një vendimarrje të gjykatës posaçme që caktoi për të mungesë masën e sigurisë arrest në burg. Tashmë, në këtë moment që po bëjmë këtë lidhje, për herë të parë Jorgo Goro përballet me gjykatën nga kafazi i qelçit i sallës së gjyqit, në cilësinë e të paraburgosurit, pasi dyshohet nga ana e prokurisë posaçme SPAK të ketë konsumuar veprën penale të shpërdorimit të detyrës në dy raste në vitin 2019, kur teksa mbante detyrën e drejtuesit të bashkisë Himar i ka përcjell zyrës vendore të regjistrimit të pasurive të patundshme në Vlorë praktikën dokumentare për regjistrimin e një sipërfaqe trualli prej 5512 metra katror në bregdetin e Dërmiut, një trua në fakt që është regjistruar në emrin e një antarit familjes Mohilli, por që në fakt rezultonte të ishte trual shtet, të ishte pronë shtet, dhe se dosja me dokumentacionin që shërbeu për regjistrimin e kësaj prone në favor të familjes Mohilli kishte dokumentacion të falsifikuar brenda saj. Po ashtu, bashkan gjitur një të spron, ishtë bashkuar dhe një si përfaqe tjetër, prej gati 5000 metrë katror, që si pas prokurisë posaçme, është zhvendosur, ka që një pronë e regjistruar, por në një pjesë tjetër kadastrale dhe është zhvendosur dhe mbi vendosur mbi një pronë shtet. Në të dyja këtë raste, prokuria posaçme SPAK pretendon se Jorgo Goro ka shpërdoruar detyrën në episodin e parë, duke mos kryer asnjë lloj verifikimi përkatës të përputhjes së dokumentacionit të dosjes me të dhënat në teren, pra me qenien faktike të sipërfaqes truallit, në rastin tjetër duke marrë disa kompetenca që nuk i kishte si titular i bashkisë Himarës. Pikërisht për këtë akuzë, pra të shpërdorimit të detyrës të kryer në dy raste, Jorgo Goro ditën e sotme është para gjykatës, ku do të vlerësohet nëse hetimi ndaj tij do të vijojë në masën e sigurisë arrest në burg të marrë mungesa, apo do të ketë një ndryshim, pra një zbutje apo një masë tjetër sigurie. Njëkohësisht në të njëjtën sallë bashkë me Jorgo Gorën, por jashtë kafazit të sallës, jashtë kafazit të paraburgosurve, ndodhen dy persona të tjerë nën hetim për të njëjtën çështje penale. Denisa, ata janë Bilbil Aliaj, ish drejtor i Agjencisë Shtetërore të Kadastrës në Vlorë në vitin 2019, dhe Vezir Gjikoka, në atë kohë jurist pranë Agjencisë Shtetërore të Kadastrës. Të dy këta persona, edhe këta ish zyrtar të akuzuar për shpërdorim të detyrës, dhe por për ta masa e sigurisë e caktuar mungesë është ajo e arrestit në shtëpi. Ndërkohë, denoncimi i tij Armand për ta rikthyer në vëmendje është bërë nga Alfred Beleri, kryebashkiaku i zgjedhur, por i pamandatuar i Himarës, që po ashtu mbetet në burg apo jo? Po Denisa, së pari doja të thoja që për të njëjtën çështje janë edhe dy persona tjerë nën hetim dhe për cilët ka masa sigurie, por ende nuk janë ekzekutuar këto masa, pasi policia nuk ka mundur dot t'i gjejë. Bëhet fjalë për Stavrim Hillin, përfituesin e sipërfaqes tokës, i cili akuzohet për falsifikim të formularëve dhe falsifikim të dokumentave, ndërkohë që po ashtu me masën e sigurisë arrest në shtëpi, por ende e pa ekzekutuar, është edhe për Jerasim Bashin, me detyrë drejtori i Drejtorisë Mbrojtjes dhe Menaxhimit të Tokës në Bashkinë Himar, pra një
ish vartës i Jorgo Goros në bashkinë e Himarës. Nga ana tjetër është e vërtetë ajo që ju po thoni, hetimi i këtij rasti nisi në prokurinë e posaçme pak tetorin e vitit shkuar, bazuar në një kallëzim të bërë nga Alfred Beleri, kryebashkiaku fituesi i zgjedhjeve të kaluara për bashkinë e Himarës, por kryebashkiak i pamandatuar dhe i pamarr detyrën e funksionit numrit 1 të bashkisë Himarë për shkak se ai fitoi zgjedhjet teksa ishte në qelitë e burgut, pasi 2 ditë para procesit zgjedhor u arrestua me kërkesë, u arrestua si dyshuar për korrupsion në zgjedhje, hetim që vijoi më pas nga prokuria e posaçme dhe aktualisht rezulton të jetë i dënuar nga gjykata e shkallës parë posaçme me 2 vite burg. Por dhe gjatë kohës që ishte në qelitë e paraburgimit, përmes avokatëve të tij, ai ju drejtua spakut me një kallëzim ku denoncoi shkeljet kryera nga rivali i tij në zgjedhje, rivalin cilin e kishte mundur, po që për shkak të rrethanave që sapo citova, vijonte të mbante detyrën e titullarit bashkisë Himarë. Dhe gjithë pikpyetja tani, teksa ne jemi në pritje të masës së sigurisë për zotin Gora, është çfarë ndodh me bashkinë e Himarës të mbetur pa kryebashkiak? Pa kryebashkiak të pamandatuar dhe pa kryebashkiak në detyrë është pikpyetja, apo jo? Menisa aktualisht, bashkia Himarë është një situatë jo të zakontë, duke pasur një kryebashkiak të zgjedhur për të pamandatuar në qeli dhe po ashtu kryebashkiakun humbës në zgjedhje, por që vijonte të mbante atributet e kryebashkiakut po ashtu në qeli. Është një situatë e komplikuar në fakt, sa juridike dhe ligjore, se cili do të mbaj tashmë me arrestimin e zotit Gorë dhe gjithmonë varësi të vendimarrjes që do të jetë ditën e sotme, se si do të vijojë dhe si do të procedohet me drejtimin e bashkisë Himarë, kjo për faktin se të paktën deri në këtë moment nuk ka një komunikim për një shkarkim nga detyrat kryebashkiakut Goro, vendim që duhet merret nga që merret në këtë rast nga Këshilli i Ministrave, por njëkohësisht asnjë dërheqje nga zoti Gori, i cili mesa duket po pret të paktën të mësojë dhe se cila do të jetë vendimarrja e gjykatës nëse do të vijojë hetimi ndaj tij të jetë në masën e sigurisë arrest në burg, çka ja bën të pamundur ushtrimin e funksioneve, qoftë edhe si kryebashkiak në detyrë apo do të jetë një masë më e butë sigurie që mund t'i garantojë atij vijimin e ushtrimit të funksionit. Mbetet në vullnet politik tashmë edhe qendror, por edhe atë vendor në bashkinë e Himarës, se si do të bëhet zgjidhja, pra se si do të procedohet, pasi kemi të bëjmë një situatë emergjente, pasi asnjë person aktualisht që ne po flasim nuk ka atributet e kryetarit të bashkisë në bashkinë e Himarës, pozicion kyç dhe i nevojshëm për një sër veprimesh administrative në përmbarvajtjen e punës në këtë bashki, por nga ana tjetër ende nuk mund kalohet të paktën në këtë situatë në zgjedhje të reja, pasi do duhet më së paku më herët të shprehet gjykata e posaçme apelit me një vendimarrje sa i takon akuzave të ngritura nga SPAK dhe fajësisë të dhënë në shkallën e parë ndaj Alfred Belerit, pasi në rast se gjykata e posaçme apelit do të jepte të konfirmoj vendimin e fajësisë, në atë moment do të procedohet me zgjedhje të reja për bashkinë Himarë, ndërkohë që në rastin e kundërt nëse apeli do të shfuqizoj vendimin e shkallës parë apo nëse do të kishte një pafajësi për Alfred Belerin, aty do t'i krijojë mundësia të merrte detyrën dhe të vijonte ushtrimin e funksionit kryebashkiakut. Është qartë, Armand, faleminderit që ishe me ne, faleminderit edhe për gjitha detajet që na solle. Mbetemi në pritje edhe të masës për zotin Gorë. Dhe ne do të mbetemi te kjo çështje, por edhe aktualiteti politik. Ndajmë sot një bisedë me zotin Luçano Boçin, kryetari i Partisë Demokratike, e cili na bashkohet në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Faleminderit për kohën, zoti Boçi. Kënaqësi, Denisa. Dua t'ju pyes fillimisht, të kënaqur me vendimin për arrestimin edhe të Jorgo Goros, si besoni drejtësisë në këtë rast? Jo, ne nuk shprehim kënaqësi apo mungesë kënaqësi në raport me persona të caktuar. Kënaqësia jonë apo pa kënaqësia është me mënyrën si zbatohet ligji dhe si respektohet institucioni në veprimtarinë e tij, dhe nuk mjafton ky rast për thënë që po jemi në drejtsinë e rrugës drejtë, por janë shumë raste pararense, mos harrojmë vendimin e dieshëm për zotin Berisha, për thënë që jemi në atë sistemin e kapjes drejtësisë të argumentuar plotësisht, dhe për më tepër dhe rasti i Goros nuk është se favorizon retorikën pro sistemi drejtësisë, e agravon akoma më shumë sepse në gjitha opinionet duket qartë që ka një kalkulim politik, se
Në ligjërimin mediatik e shoh që i mshohet fort faktit që ishte një kallëzim i bërë nga Zoti Beleri dhe kjo për të balancuar dënimin e Belerit. Nuk e di pse nxirret ky fakt dhe i mshohet kaq shumë fort, pasi SPAK-u duhet të kishte hetuar të gjithë procedurën e kalimit të pronës shtetërore në pronë private në momentin kur ka nisur një hetim të pretenduar ndaj të bashortit të zonjës Gjaçka, apo jo. Ka pasur një hetim tillë. Dhe gjetja një arsye tillë për të arrestuar zotin Goro duket më shumë arsye propagande sesa një arsye që është më se saktë, se është saktë, është vërtetuar me dokumenta, por duhet gjetur rrjedha e ngjarjes dhe duhet lidhur edhe me pasojën. Pasoja është kush është përfituesi. Nuk është vetëm ai person i Mhilli që përmendët ju, që ka marrë tokën shtetërore, por kjo tokë pastaj është dhënë për investim strategjik. Ndërkohë që është pallur investitor strategjik një person me konflikt interesi. Dhe i gjithë hetimi i organit hetimor duhet ishte i imët dhe të kishte dalë dhe në këtë konkluzion pa kallëzimin e Zotit Beleri. Zoti Beleri është një banor i Marrës, sikurse të gjithë banorët e tjerë e dinë shumë mirë çfarë katastrofe dhe çfarë pazarësh janë bërë me tokat e i Marrës në raport me ligjin e investimeve strategjike. Dhe çuditem që SPAK është kaq i vonuar që kalkuloi televizje, themi drejtësie, në thonjza dhe politike për ta mbajtur pesh pastaj në opinionin mediatik dhe në opinionin publik. Por gjithsesi në konkludim, Denisa, jemi në situatën, çfarë thot partia bën SPAK-u, çfarë thot SPAK-u, çfarë kërkon SPAK-u bën partia, sepse kalkulimet politike të tilla janë dhe të tilla duken. Megjithatë, zoti Goçi, çfarë ndodh me Imarën tani në mendimin tuaj? Do të ishte udhës tani që të mendoni për zgjedhje të reja, dhe pse duket se s'do të ketë asnjë veprim derisa gjykata të shpret për Alfred Belerin? Çfarë ndodh me Imarën? Çfarë duhet kishte ndodhur me Imarën, sepse e shoh që ka shumë interpretime. Për te interpretimeve të natyrave patriotike, të natyrave tjera, jemi në një situatë zgjedhore, të ligjit zgjedhor. Me Imarën duhet kishte ndodhur betimi i Zotit Beleri, meqense ishte fituesi i zgjedhjeve, dhe në pas të vazhdonte dhe procedura e akuzës ligjore ndaj tij për të vërtetuar fajsin apo pa fajsin. Por fatkesish jemi në shkelje të ligjit, në shkelje të kushtetutës, dhe brenda kësaj ngrehine ose mbi këtë ngrehine ngrejmë pyetjen çfarë do ndodh me Imarën. Por diçka që ka ndodhur me ka nisur me shkelje ligji, me shkelje kushtetute, si mund zgjidhet? Është pyetja që shtrohet që e ka përgjigjen, por do zgjidhet përsëri në mënyrë antiligjore, në mënyrë, më thënë, preferenciale politike, në një skemë politike të kalkuluar, të lidhur edhe me arrestimin e Goros, që normale meriton, sepse ato shkelje nuk mund t'i bëj një njeri. Ai ka pretenduar që ka firmosur si kryeministri, pa parë. Ky është justifikimi. Mos harrojmë që këtë justifikim e ka përdorur Rama në komision hetimor, ku unë kam qenë prezent. Se ky fap u arrestua, po ky fap i tjetër që ka bërë më shumë fape, pse nuk arrestohet, është logjika. Por të dalim te konkluzioni, pra nuk është një pikpyetje e madhe si do e kalkuloj Rama dhe si do e bëjë në bashkëpunim me drejtësin për gjetur një zgjidhje për Imarën. Nuk është kjo çështja kryesore. Imara është një votë e marr në rrugë, themi juridike dhe në rrugë politike, rrëmbyer tashmë nga Rama dhe pushteti i tij, dhe do përdori gjithçka që ta ndërtoj situatën tillë që të favorizoj kandidatin e tij, mund përgatisë zgjedhje apo mund të jap një zgjidhje emëruese. I ka ato kompetencat me demek ligjor që mbështeten në një shtrat antiligjor dhe antikushtetues, dhe nuk besoj se është një shqetësim kaq i madh. Skenari për Imarën është i dukshëm, i lexueshëm, është thënë kohë më përpara, është thënë nga gjithë analistët që ka një insistim të Ramës për ta kontrolluar Imarën, për ta kontrolluar për çfarë arsye? Për arsye të mosdaljes së aferave të korruptive të tij, mënyrës se si është aplikuar ligji për investimet strategjike, dhe për arsye të tjera të vazhdimit të grabitjes së bregdetit shqiptar në interes të klientelës së tij. Dhe Rama e ka treguar që bën gjithçka, burgos njerëz që fitojnë, burgos politikanë që kanë mbështetje popullore,
pavarësisht do të thë mungesës së fakteve, vetëm e vetëm që të arrijë synimet e tij ekonomike, por dhe synimet e tij politike. Dhe brenda këtij konkludimi të gjithë pikpyetjet e tjera bien. E qartë, dhe nga Imara, duat kthehem pak në Tiranë, zoti Boçi, keni zbritur në aksion, duke të sikur po nisnin fushatën pak nga pak, edhe pa qartësit i keni jo të pakta, por gjithsesi, për t'i qartësuar pak nga pak, si keni konceptuar më së pari vajtje në zgjedhje? Keni një plan B që tani e para për regjistrimin e kandidatëve në zgjedhje, apo presim çështje javësh edhe muajsh një vendim të gjykatës? Në ispari, një parti opozitare është në komunikim të vazhdueshëm me publikun, me elektoratin, dhe kjo nisja e fushatës nuk ka datë apo moment caktuar, gjithmonë opozita në mënyrën si ekziston është në fushatë, sepse duhet të ruaj komunikimin dhe ndërkohë duhet të paraqitet si alternativë në gjitha format dhe mënyrat të zhvillimit të aksionit të saj, që është aksion demonstrues, aksion protestues, por është edhe paraqitje dhe dhënje vizioni nëpërmjet të këtyre komunikimeve që ajo realizon. Në këto momente, sigurisht dhe mendja dhe plani shkon dhe tek pjesa e regjistrimit apo e kandidatëve apo e partisë. Por mos harrojmë që jemi në një situatë kur tashmë gjërat janë kristalizuar, paqartësitë nuk janë kaq të mëdha sa që i referuat. Madje janë shumë të qarta, është nga e kundërta situata, por ka një pengesë madhe politike, është ajo ndërhyrja tek sistemi i drejtësisë që partia në pushtet kërkon që të pengojë forcën opozitare që të marrë të drejtën e përfaqësimit të saj juridik në Komisionin Qendror Zgjedhjeve, pas daljes dhe të arsyetimit të vendimit gjykatës lartë. Të gjithë e kemi lexuar atë vendim. Vendimi është i shkruar e zeza mbi bardh, unë e kam thënë që ai vendim përcakton qartazi që logoja dhe vula i takon në kuvendit kombëtar të rithemelimit të datës 11 dhjetor dhe ky vendim është pa ekuivok dhe konflikti duket në vetë vendimin që mori gjykata e lartë në raport me arsyetimin. Ka një lloj mos përputhje dhe unë me atë kulturë juridike që kam habitem se si nuk pati një vendim tjetër gjykata e lartë kur ruante këtë lloj arsyetimi. Megjithatë ky arsyetim thash është kaq i qartë sa dhe çështja e apelit është e zgjidhur, por nuk është zgjidhur çështja e datës së përcaktimit të gjykimit të çështës së ardhur nga gjykata e lartë. Dhe ajo do ndryshojë shumë çka. Po, dhe këtu futemi tek ajo pengesa, Denisa, që sigurisht Rama e ka përdorur si metodik, si metodologji më përpara, në urdhëresën e tij e mbajti 8 muaj në apel, e mbajti vendimin e gjykatës lart pas bardhur 3 muaj, për teja fateve kushtetuese, dhe normal që të bëj luftën e tij ta shty sa më shumë. Tani është detyra jonë që të bëjmë gjithçka që ky vendim të jetë brenda fateve ligjore një, dhe brenda asaj që ju e parashtruat, që kemi një situatë emergjente të të mirës publike, sepse partitë politike janë asete publike dhe e mira publike, kërkon që çështja e Partisë Demokratike të marrë fund ligjërisht një herë e mirë dhe të paraqitet si çështje që duhet shqyrtuar me shpejtësinë e duhur dhe të ketë një vendimmarrje. Dhe shumë mirë që ju e mbani në pjesën e problemeve mediatike që i parashtroni, sepse duhet një reflektim real nga gjykata e apelit me qëllim që të kemi një datë dhe çështja të shqyrtohet dhe të kemi një vendimmarrje të qartë. Dhe të jemi brenda afateve dhe nëse flasim për zgjedhjet të 2025-s, si gjithnjë për zgjedhje flasim për kandidat dhe mënyrën se si do të përzgjidhen. Më lejoni të flas pak qoftë me gjuhën e rivalëve tuaj politik apo edhe me gjuhën e analistëve, meqense ju referuat pak më parë. Si do të përzgjidhen kandidatët? Apo lista do të hartohen nga zoti Berisha nga aresti i shtëpisë dhe nëse flasim për zotin Berisha, vetë ai do të jetë pjesë e listave dhe përzgjedhjeve të vitit të ardhshëm? Nisa. Tani mënyra se si zgjidhen deputetët është e përcaktuar dhe e shkruar në statutin e Partisë Demokratike. Apo jo. Dhe aty kemi përcaktuar si metodë kryesore primare, që vinë dhe realizohen brenda strukturës Partisë Demokratike, duke futur dhe simpatizantët, dhe janë ata që përcaktojnë se cilët do jenë përfaqësuesit e tyre në kuvendin e Shqipërisë apo kandidat për në kuvendin e Shqipërisë.
Çështja e zotit Berisha nuk ka asnjë pengesë që zoti Berisha të mos jetë kandidat, po krijohen artificialisht gjitha pengesat, duke kërkuar të heqin dhe mandatin aktual, sikurse mund të lindin dhe gjëra tjera ose krijimet pengesave tjera për ta penguar në kandidimin e tij, por nuk ka asnjë pengesë, as politike dhe as juridike. Mos harrojmë që ka pas edhe ndryshime qëndrimesh në raport edhe me non gratën, jo thjesht me hetimin, sepse ai është hetim absurd dhe politik, dhe kjo është bërë ditur dhe e njohur për opinionin publik, por momenti i deklaratës së Këshillit të Ambasadorëve Amerikan ka vënë dyshime të forta mbi mënyrën ligjore të dhënjes së non gratës zotit Berisha, lobimit të tij dhe të themi ndërhyrjes së fort agresive politike nga kryeministri i Shqipërisë në këtë shtysë për ta shpallur zotin Berisha non grata. E gjithë kjo situatë e re e krijuar jo thjesht qartëson opinionin publik në raport me një shpallje apo në raport edhe me një hetim që është ndërmarrë ndaj zotit Berisha, por rrëzon çdo pengesë pas apo aludime të ndryshme për të pasurën të drejtë të zotit Berisha për të kandiduar si deputet në kuvendin e Shqipërisë, madje jo vetëm si deputet, statuti i Partisë Demokratike ka shumë qartë dhe e zgjidh çështjen dhe debatit që ndonjëherë ngrihet në media se kush do jetë kryeministri. Ndërkohë që ne vazhdojmë, Denisa, këtë e kam jo për ty personalisht, e kam për mediat në përgjithësi, ne vazhdojmë, merremi, vim në intervista, shumë mirë është dëshira jonë dhe pyetemi vetëm për Partinë Demokratike. Ndërkohë sot një parti politike raportin e ka me qytetarët, nuk e ka vetëm me veten e vet dhe çfarë probleme ka ajo brenda vetes vet. Këto janë gjëra që një familje thaj nuk i nxjerr në pazar. Dakor zoti Boçi, por ja, por e mira publike bën që ja, një minutë se e dikte. E mira publike bën që të gjitha këto debate të dalin. Por kemi 3 vite, Denisa, kemi 11 vite, 12 vite që drejtohemi dhe qeverisemi nga një klik e caktuar, do të thotë ka përcaktimet e veta, regjim, narkoshtet e tjerë e tjerë. Dhe ne nuk debatojmë pasojnë që sjellin këto qytetarët. Masa e korrupsionit, si është mirëqenia, si është siguria shëndetësore, si është siguria ushqimore sot, dhe gjithçka anashkalohet dhe mbulohet vetëm me një debat. Ku është vula, ku është gjykata apelit, ku është spaku, ku është kjo, ku është goro, ku është... Ne tani jemi tek pasojat që vinë tek qytetarët dhe gjitha këto në një teatr absurd, shmangen dhe shmangen prej 3 vitesh dhe kemi 3 vite që vinë, Denisa, jo për fajnë tënë dhe thash, por, dhe më thënë, kjo mënyrë paraqitjes dhe përcjelljes politike të publiku duhet marrë fund. Jemi në një vit para zgjedhjeve dhe një vit para zgjedhjeve bëhet një bilanc shumë i qartë në raport me se si është qeverisur vendi, sa është shkalla e korrupsionit, ku është arsimi, ku është ndërcia. Po zoti Boçi, por të gjitha këto që ju thoni, unë dua t'i dëgjoj edhe si qytetare nga një forcë që sot është alternativë ndaj kësaj qeveria. Panikur shqiptarët, jo se Rama e mban vulën e PD-s tek gjykata apelit, por se Rama ke qeverisë, se bën korrupsion. Dhe problemi kryesor ky është. Po hajde bashkë ti bëjmë thirrje apelit, të jap datën e vendimit dhe kjo të marrë fund edhe dilema e debateve tona, që vim gjithmonë nëpër studio të ndryshme për thënë që çfarë do bëj apeli, kur do vendosi datën, ndërkohë apeli është aty, ta vendosi, ti bëjmë thirrje apelit dhe ne si politikan, por dhe pjesa e publikut, pa futur dhe tërhequr media informon, ka detyrën e saj dhe jam shumë dakord që ka shqetësimet e veta, por unë kam një sugjerim dhe i drejtohem në këtë rast jo medias, por i drejtohem publikut. Që vërtet ne jemi brenda një debati të tillë, por mos harrojmë që na mbajnë brenda një debati të tillë dhe sigurisht ne duam të komunikojmë dhe media është një dritare shumë e rëndësishme dhe ne duam që kjo dritare shumë e rëndësishme të shfrytëzohet në radhë parë për problemet që kanë qytetarët, problemet që ka vendi, sigurisht të lidhura ngushtë dhe me problemet që mund të kenë forcat politike që përfaqësojnë interesat më të larta të publikut. Dakor, doja të ndalesh edhe tek shumë pika, por minutat ikin zoti Boçi, ty pyes, jeni bashkuar, por një pjesë më e vogël ka mbetur jashtë grupimit dhe këtu flas për Lulzim Bashën që sa do pak të ketë, ka një grup prej 9 deputetësh. Zoti Basha gjithsesi e pati një ftesë për ju kur tha në fund javë bashkoheni me PD-n time.
pavarësisht këtyre ftesave, në duke të pasinqerta të paktën, a merrni një hap konkret? Do të merrni një hap konkret për një tryezë dialogu mes jush, sepse pak më parë ju thash, të gjitha ato që ju përmendët, siguria, çmimet, ekonomia, papunësia dhe gjithçka tjetër që lidhet me qeverisjen në një vendi, dua t'i dëgjoj edhe nga një forcë që nesër është alternativë me këtë qeveri. Që në zgjedhjet e shkuara, me gjithë respektin, nuk i kemi pasur sepse keni qenë të ndarë, pra kemi dëgjuar platforma nga dy parti demokratike apo nga tre grupime të partisë demokratike, me shpresën që në 2025 do të shkoni edhe më të bashkuar nga sa jeni në këto momente. Mundet që një hap i tillë të merret edhe nga ana juaj, pra nëse Basha, edhe pse jo të pasinqert, e pati një ftesë për ju. Ju do ta keni një të tillë për të, për të ulur të paktën në një tryezë dialogu mes jush? Tjene e sa partive demokratike Denisa e kanë zgjidhur demokratët dhe kanë votuar se kush është partia demokratike dhe këtë debat nëse shtym akoma më tej dhe thjesht ka një vendim ligjor për këtë dhe nuk mund po, dakord, të... Po, edhe zoti Ali Beaj, edhe të tjerë deputet partisë demokratike kolektuajet janë, nga të njëtat lista kanë dalë, kështu që të mos bëjmë se kur ata nuk ekzistojnë. Sigurisht ato kanë dalë nga listat e PD-s dhe madje shumë mirë që ma thekte, kanë marë votat e antarëve të Partisë Demokratike, të atyre antarëve që e kanë shprehur tashmë vullnetin e tyre dhe ata duhet i binden këtij vullneti, sepse nuk është i vlefshëm vetëm kur i bën ata deputet, por kur i atashon edhe detyra dhe detyrime që duhet t'i zbatojnë. Sepse vërtet deputeti ka të pavarësinë e vet në momentin që merr mandatin, dhe në këtë rast ata kanë ushtruar vetëm pavarësinë e tyre dhe jo detyrimin ndaj atyre që i kanë zgjedhur. Çështja e një bashkëpunimi me një forcë politike mbështetet jo në emra, Denisa, por mbështetet në parime. Dhe në qoftë se një forcë politike, çfarë do qoftë ajo pjesës e Partisë Demokratike apo forcë e re, nuk bën opozit me qeverisjen, nuk i shërben opozitës, nuk realizon aksion politik në shërbim të aksionit opozitar në përgjithësi, jo të një partije të caktuar, atëherë kjo parti përcaktohet si jo opozitare, por përcaktohet si një shërbyese e pasinqertë në raport me opozitën të majorancës, i shërben majorancës. Në këtë rast nuk është mençuri politike të bësh tryeza me partit që i shërbejnë majorancës, sepse çfarë do thotë kjo? Kjo do thotë shkelje e parimeve dhe e standardeve të ekzistuarit në opozitë dhe të qenurit alternativ e besueshme. Humbet besimi. Forcat politike në radh parë, para se të bëjnë ftesa apo të shprehin dëshira për bashkëpunime, duhet të realizojnë aksionin e tyre opozitar, se ka në spektrin politik shqiptar ka dhe parti tjera, përveç pjesës së vogël që ju përmendët, që kanë emrat më dhe ndonjëherë, po s'kan antar fare, por që marrin benefite dhe bëjnë, do të thënë, pazare për interesa personale, se s'ka shumë pazare për të bërë vetë se s'kan edhe votues. Dhe ndërkohë na paraqiten në ekrane si opozitar të thekur, sikur këta janë ata që do përgatisin kryeministrin e ardhshëm dhe që kanë fatet e Shqipërisë në dorë. Edhe të ti ngjajmë pak realitetit, ti parafrohemi këto forca politike. Kushdo qofshin, thashë, në këtë rast edhe kjo e zotit Basha, në qoftë se vazhdon të flejë në të njëjtin shtrat me qeverisjen, atëherë çfarë opozite është dhe si mund kjo të jetë pjesë e alternativës kundër qeverisë dhe të jetë ndryshme nga qeverisja, ndërkohë që bën në punën e qeverisjes. Pra, sjellja politike nuk është thirrje mediatike. Sjellja politike është akt politik në kuvend, akt politik në situatat protestuese, se janë komunikime me publikun, akte të tjera politike që shkojnë në shërbim të opozitës dhe të së vërtetës, duke dëshmuar që po jeton me realitetin. Parti politike që nuk jetojnë me realitetin, por që krijojnë një realitet absurd brenda vetes tyre, që i duket vetja si kur janë opozitar, janë luan që bëjnë beteja me qeverisjen dhe ndërkohë nënshkruajnë gjëra në favorin e tyre me qeverisjen për interesa ekonomike apo për interesa tjera politike, atëherë këto nuk janë pjesë e opozitës. Ndryshimi i sjelljes këtyre është tjetër gjë, koha është përpara dhe duhet të ndryshojnë në mënyrën e sjelljes si
parti opozitare. Në qoftë se vazhdojnë të jenë kështu, atëherë kanë destinuar fatin e tyre, kanë shkruar dhe janë më afër Partisë Socialiste, majorancës aktuale, sesa alternativës. Do sjell kjo një pasoj, sepse shpesh futemi në atë kurthin e shifrave, janë 9 deputet që kanë kaq antar, sigurisht, çdo ardhje pike ujë bën atë oqeanin e madh dhe zakonisht në prag fushatash koalicionet zgjerohen. Por në rastin konkret, ardhja e zotit Basha brenda Partisë Demokratike sjell më shumë dëm tek performanca e opinionit publik Partisë Demokratike se sa të mira. Deputetet e tjerë sigurisht janë mirë pritur, konsiderohen njerëz që dhe kanë një lloj pengmarrje politike, detyrim moral apo detyrim politik ndaj shkuarjes pas të këtij absurdi politik dhe ne do të thonë jemi të gatshëm që në momentin që shkëputen nga zoti Basha janë të mirë pritur në radhët e Partisë Demokratike. E qartë, e shohim se çfarë do sjellë edhe koha në vazhdim. Zoti Boçi, faleminderit shumë. Ishte kënaqësi që ishit me ne. Edhe për mua. Ju përshëndes. Faleminderit. Ndërkohë, Gazmend Bardhi i kërkoi Lindita Nikollës që të rifusë në procedurë parlamentare zbatimin e vendimit të gjykatës kushtetuese për sa i përket legitimitetit të mandatit Olta Xhaçkës. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike i kërkon Lindita Nikollës të çojë në kushtetuese mandatin e Olta Xhaçkës. Nëpërmjet një shkresë të protokolluar në kuvend, Gazmend Bardhi shpreh se prej 14 muajsh nuk po zbatohet vendimi i gjykatës, e cila në janar të vitit 2023 u shpreh me vendim se legitimitetin e mandatit të Xhaçkës duhet të caktojë trupa kushtetuese. Çdo vonesë më tejshme e kësaj çështje do të ishte dhënimi më flagrant që kuvendi ka bërë kushtetutës në 33 vite. Si dhe një mesazh i qartë i vullnetit politik të majorancës socialiste për çimentimin e kulturës së pandeshkueshmërisë përmes ofrimit të mbrojtjes politike ndaj deputetëve të majorancës dhe pengimit të zbatimit të vendimeve të gjykatës kushtetuese. Opozita kërkon ndërprerjen e mandatit të Olta Xhaçkës me argumentin se bashorti i saj ka përfituar statusin e investitorit strategjik për ndërtimin e një resorti në dërmi të Imarës. Pron kjo e cila është edhe arsyeja se pse kryetarin e detyr Jorgo Goro përfundoi prapahekurave i akuzuar për shpërdorim detyre dhe falsifikim dokumentash. Ky rast merr për masat e një mbrojtjeje të pastër politike dhe pengimit të drejtësisë, po të mbajnë në konsiderat edhe të dhënat e hetuara dhe të bra publike nga SPAK. Nga ky hetim rezulton e provuar se pronësia mbi tokën është përfituar me dokumente tërësisht të falsifikuara. Çështja e mandatit Olta Xhaçkës për një vit i mbahet në sirtaret e Këshillit të Legjislacionit, organi i cili nuk ka hartuar ende raportin për zbatimin e vendimit të gjykatës kushtetuese. Gjykata e posaçme apelit të rrëzoi kërkesën e ish-kryeministrit Sali Berisha për të marrë pjesë në seancat plenare në kuvend. Avokati i tij konsideroi vendimin si çartje të gjykatës dhe shkelje të kushtetutës. Ish-kryeministri Sali Berisha mori një tjetër përgjigje refuzuese nga gjykata për kërkesën e tij për t'u lejuar të marrë pjesë në seancat plenare në kuvend. Këtë të hënë ishte gjykata e posaçme apelit, e cila rrëzoi kërkimin e ish-kryeministrit për liridalje nga arresti shtëpiak, sa për të shkuar në parlament dhe ushtruar funksionin e deputetit. Vendimi u dha nga gjyqtarja Ilirjana Oldashi, e cila vendosi të konfirmojë qëndrimin e dhënë më herët nga shkalla e parë për moslejimin e vajtjes në kuvend të ish-kryeministrit. Verdikti u konsiderua si i pritur nga avokati i ish-kryeministrit, i cili tha se apeli shkeli kushtetutën. Sepse zoti Berisha nuk është një punëmarrës, i cili trajtohet mbi bazën e ligjit të burgosurve apo të arrestuarve, siç thon gjykata. Ai trajtohet në Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë në rastet kur mandati mbaron apo ndërpritet. Dhe në asnjë pikë të vendimeve gjyqësore nuk përmendet ky rast. Lidhur me rrezikun e djegjes së mandatit të deputetit për Sali Berishën për shkak të mungesës në parlament, gjykuata nënvizoi se ish-kryeministri nuk po mungon pa arsye, sepse ligji kërkon mos arsyen, pra mungesën e arsyes. Nëse do të quhet arsye, çartja dhe lajthitja e kësaj gjykate e këtij spaku në lidhje me çështjen e zotit Berisha, atëherë do të shikojmë se ç'do të ndodhë. Ish-kryeministri nën hetim nga SPAK për korrupsion qëndron në arrest shtëpie për 30 dhjetorit 2023. Pak ditë më parë, gjykata e lartë regjistroi kërkesën e tij për rrëzimin e kësaj mase sigurie.
Lehtësimi në taksimi atyre që kanë rrogat e larta rrezikon të kthehet në barr për ata me paga më të ulta. Ekspertët kontabël mendojnë se ndryshimi i paralajmëruar nga kryeministri Rama në skemën e taksimit do të prish barazinë në këtë të fundit. Kush ka rrogë më të lartë do të paguajë më pak taksa. Me argumentin se me nivelin aktual të shërbimeve qytetarve nuk mund t'ju merren kaq para, kryeministri Rama paralajmëroi ndryshime në sistemin e taksimit. Tani kemi një projekt që besoj në nga qershori do ta materializojmë për të ulur tatim fitimin e të ardhurave për ata që i kanë pagat më të larta si punonjës. Aktualisht për pagat deri në 50.000 lek nuk paguhen taksa, ndërsa për ato deri në 60.000 lek paguhet tatim në masën 13% vetëm për shumën mbi 35.000 lek. Po aq paguhet për pagat deri në 200.000 lek, ndërsa për ato mbi këtë nivel tatimi shkon në 23%. Ndërhyrja e paralajmëruar nga kryeministri Rama pritet të prek pikërisht këtë fash. Kjo kategori e cila do përjashtohet, sigurisht për bën një zë shumë të papërfillshëm në buxhetin e shtetit. Nuk ndikon, nuk është indikator, është më shumë një kredo sociale, është më shumë një qasje pozitive që duhet kemi ndaj grupeve të interesit për trajtuar në mënyrë të barabartë, për mëskruar parabarazi të natyrës fiskale. Por lehtësimi një kategori asaj me rrogat larta për ekspert kontabël rrezikon të kthehet në barr për ata me paga më të ulta. Sigurisht që kushdo të donte një tatim sa më të ulët. Çështja është a krijon ky ligj një barazi të mënyrës se si tatohen jo vetëm subjektet, po individët, kryesisht se fokusi është individët. Një parim tjetër që është koncept ekonomik, që është e ardhur nga kapitali dhe e ardhura nga puna. Janë dy koncepte që janë baza ekonomisë. Nëse një ligj mundohet të bëjë artifica dhe i ngatron këto dy koncepte, atë krijohet pabarazi sociale në mënyrën e të tatuarit. Të ardhurat nga paga individëve dhan kontribut të rëndësishëm në mbledhjen e të ardhurave sikur më parë gjatë vitit të shkuar. Të dhënat nga Drejtoria e Përgjithshme Tatimeve tregojnë se gjatë 2023-shit u arkëtuan gati 58 miliard lek nga tatimi mbi të ardhurat personale. Në raport me 2022-shin kjo shumë u zjerua me gati 7 miliard lek apo 14.4%. Për 6 vitet e ardhshme, Ministria e Shëndetësisë planifikon të ndihmojë fëmijët e familjeve në nevojë me para kesh. Një skemë e tillë e cila do të mbështetet në modelet europiane pritet të përfshijë vetëm fëmijë nga 0 deri në 3 vjeç dhe do t'i kushtojë buxhetit të ministrisë 522 milion lek. Para kesh për 1000 ditë. Ky është një ndër programet që Ministria e Shëndetësisë planifikon të ndërmarrë në vitet në vijim në ndihmë të fëmijëve në nevojë. Një material i shkurtër mbi një skem mbështetëse për fëmijët e grup moshës 0 në 3 vjeç është përgatitur nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale. Sugjerimet e këtij dokumenti synohen të përpilohen në kuadrin e skemës për 1000 ditët e para të jetës së fëmijës dhe më pas të vijohet me zbatimin kombëtar të saj, të mbështetur në një kuadër të mirë ligjor dhe rregullator. I planifikuar për përmirësimin e jetesës së fëmijëve përmes një programi mbrojtjeje sociale, ndihma me para kesh pritet të përfshijë një kategori të caktuar. Përfitues do të jenë fëmijët e familjeve që trajtohen me ndihmë ekonomike apo dhe ata që kanë vetëm njërin prind. Jemi në momentin që ne duhet të stimulojmë maksimalisht familjet e reja. Si stimulohet një familje e re? Modelet në fakt janë pafund. Sigurisht ne nuk kemi një shoqëri me të ardhurat mjaftueshme që të lidhim në thonjza një pagesë apo një pagë mujore për fëmijët, ndoshta kjo është shumë, por ne kemi mundësi që të lehtësojmë jetën e prindërve. Në buxhetin e planifikuar të strategjisë kombëtare të mbrojtjes sociale, skema 1000 ditët e para të jetesës përfshin edhe vitin aktual për të vijuar deri në 2030-ën. Ajo pritet të kushtojë deri në 522 milion lek. Këto politika konsiderohen të mira, por jo të mjaftueshme sipas sociologëve, për të nxitur më tej edhe lindshmërinë në vend, e cila ka vijuar rënien edhe në 2023-shin. Zotërimi i sa më shumë shërbimeve të dedikuara fëmijës. Kush janë këto? Kemi ne pranë banesave tona kopshet qerë dhe të aksesushme, nuk duhet vetëm të kemi. Duhet që këto të jenë për gjithë periudhën që prindi është në punë. Se nëse ne jemi të dy në punë dhe kemi një fëmijë, i cili vete në shkollë për 4 orë, ne na duhet punësojmë dhe një tjetër. Ndihmat aktuale që fëmijët përfitojnë janë bonusi i bebes për çdo fëmijë të lindur, stimuli financiar për regjistrimin në shkollë dhe për vaksinimin, tekste shkollore falas, bursa mësimore e të tjerë.
Të huajt investuan gati 1.5 miliard euro vitin e shkuar, niveli më i lartë i shënuar ndonjëherë. Holanda kryesoi listën e vendeve me investimet më të larta në Shqipëri gjatë 2023-shit, ndërsa sektori më joshës vijon të jetë ai i pasurive të patundshme. Me gjithë krizën për të gjetur punonjës, kostot e shtuara nga rritja e pagave dhe forcimi i lekut, si përmarsit e huaj po vijojnë të investojnë në Shqipëri. Të dhënat nga Banka e Qendrore tregojnë se vlera investimeve nga jashtë deri në fund të vitit të shkuar ka pi shifrën e gati 1.5 miliard eurove, 120 milion euro më tepër se gjatë 2022-shit. Ky është niveli më i lartë i shënuar ndonjëherë. Unë shikoj interesat që leku është forcuar, por nuk është një pengesë për momentin për investim. Edhe këto është një trend pozitiv për Shqipërinë, për të ardhmen. Nuk e di nëse do shohim ndonjë investim të madhaje, siç e prisnim nga Exxonin, edhe nuk ndodhi, ose siç e prisnim nga të tjerët. Por prapse prap, ata investitorët të vogla dhe të mesme janë. Është një trend pozitiv, është ne kemi ecë goxha në mënyrë pozitivish, por akoma është i vogël. Rritja e vlerës së pronës në vend ka tërhequr edhe vëmendjen e të huajve duke renditur në krye të investimeve pikërisht blerjet e pasurive të patundshme për vitin e shkuar. Lista pasohet nga investimet në sektorin bankar dhe atë financiar, hidrokarburet, energjia dhe tregtia. Në fakt, normalisht, si pas të dhënat që kemi pas për para, këta periudhë të sezonit, jo vetëm këtu në Shqipëri, por edhe në Madhzi dhe vëndë të tjerë, ka qenë të dobët. Kështu që normalisht, dimër nuk ishte ko për investime, as për turizm, por tani ne përshofim një ndryshim pozitiv, një trend pozitiv. Tashti jemi në pazariri dhe ka goxha turistë që janë akoma këtu edhe janë duke investuar në Shqipëri në pasuri patundshme dhe me gjërat e tjera. Holanda kryesoi listën e vendeve me investimet më të larta në Shqipëri gjatë 2023-shit me mbi 300 milion euro. Lista pasohet nga shtetet konfidenciale Italia, Turqia dhe Austria. Mbi 10.1 milion të huaj që vizituan vendin vitin e shkuar shpenzuan gati 4.2 miliard euro. Nga ana tjetër, shpenzimet e shqiptarëve që preferuan t'i kalonin jashtë pushimet arritën në mbi 2.3 miliard euro. Turistët që vizituan Shqipërinë vitin e shkuar shpenzuan gati 4.2 miliard euro. Të dhënat nga Banka e Shqipërisë tregojnë se shpenzimet e huajve gjatë 2023-shit u zgjeruan me mbi 1.3 miliard euro në krahasim me 2022-shin. Ky është niveli më i lartë i shënuar ndonjëherë. Ishte e pritshme, në fakt rritja e Shqipërisë në turizëm ka qenë graduale, po të mos llogarisim dy vitet e mesit pra të pandemisë, 2020-ën dhe 2021-shin. Përndryshe, çdo vit ka patur një rritje progresive me 20-30% edhe të numrit të turistëve, po edhe të ardhurave të shifrave në ekonomi. Në linjë të ngjashme kanë shkuar edhe shpenzimet e shqiptarëve që preferuan t'i kalonin jashtë pushimet, të cilat arritën në mbi 2.3 miliard euro. Në raport me 2022-shin, shpenzimet e shqiptarëve për pushime jashtë u rritën me 564 milion euro apo gati 40%. Arsyeja e parë ishte pushimi nga pandemia, njerëzit nuk udhëtuan dot për 2 vjet, qoftë turistët e huaj për të ardhur në Shqipëri, qoftë turistët shqiptar për të udhëtuar jashtë. Dhe arsyeja e dytë në Shqipëri që mendoj se i takon vetëm Shqipërisë, është zgjerimi i ndjeshëm i listës së fluturimeve, sidomos low cost në aeroportin e Tiranës. Të dhënat nga Banka Qendrore tregojnë se mesatarisht çdo turist i huaj shpenzoi 398.3 euro për pushime në vend gjatë vitit të shkuar. Nga ana tjetër, çdo shqiptar që i kaloi jashtë pushimet gjatë 2023-shit rezulton të ketë harxhuar 337.6 euro. Pra jemi ende larg turizmit elitar, ofertës elitare dhe shfrytëzimit maksimal të potencialit ton turistik. Si pas të dhënave nga Instituti Statistikave vitin e shkuar Shqipërinë vizituan mbi 10.1 milion të huaj, pjesa më e madhe tyre nga Kosova, Italia, Maqedonia e Veriut, Greqia dhe Britania e Madhe. Flasim pak sot për arsimin, u thanë në fillim të javës se pritet që të nisë brenda kësaj jave, megjithatë ende nuk ka një datë fikse trajnimi i mësuesve. Flasim për këtë proces. Pse tani dhe a është i nevojshëm, se duket një lloj kthimi i mësuesve vet në shkolla, më gjithatë të flasim me zotin Ndriçim Mehmeti, një shumë i mirë ekspert për çështjet e arsimit. Mirë se vjen. Mirë se u gjeta. Kënaqësi që her pas here zoti Mehmeti ndajmë bisedat të tilla për arsimin së bashku, por nëse flasim për trajnimin për mësuesit e shkollave 9 vjeçare dhe të mesme që pritet të nisë këtë javë, nëse do të ketë një datë
do të kthehen edhe një herë në universitete për të trajnuar nga ish pedagogët e tyre për mënyrën se si të rrisim nivelin e mësimdhënies në shkolla. Po kjo është gjë e mirë, domethënë pa në këtë kënd vështrim, nëse e kufizojmë deri këtu është gjë e mirë. Pyetja është pse tani dhe çfarë ka ndodhur? Dhe a mjafton vetëm trajnimi që ne të rrisim cilësinë e mësimdhënies? Është normale që mësuesit të trajnohen herë pas herës ka zgjat keqja. Absolutisht. E biseduam edhe bashkë. Absolutisht. Domethënë neni 38 i ligjit të arsimit pavarësisht përcakton që trajnimet kryhen me buxhetin e shtetit, me buxhetin e individual, me OJF-t e tjerë etj. Për fat keq ne kemi bërë vetëm me buxhetin e mësuesve. Mësuesit janë trajnuar, e kam ngritur zërin disa herë, kam thënë që mësuesit duhet të trajnohet në bazë të nevojave që ka, jo për të marrë thjesht një kredit. Ne trajnimin e mësuesve dhe kualifikimin e kemi bërë vetëm me kredite. Madje mësuesit refuzonin të shkonin në kualifikime të tjera, sepse thoshin ora ne s'marrim ndonjë kredit. Për çfarë vemi? Në qoftë se ju për shemb bëni një trajnim për mënyrën e komunikimit me nxënësin, ai s'vjen fare. Pavarësisht se ju jeni një njohse e mirë e komunikimit apo dikush tjetër, dhe nuk shkon dhe fare, thoshë po s'mora një kredit për çfarë shkoj. Po për këtu bëhet edhe një diferencë para. Ja i morë kreditet, në çfarë përkthehet nesër? Përkthehet që do futesh në kualifikim, pa kreditë s'futesh dot në kualifikim, do marrësh 5 vjeçarin, 10 vjeçarin edhe 20 vjeçarin. Pra aty e ka si thua, mësuesi se duhet ta marrë patjetër këtë kualifikim, por ndryshe ai nuk mban vendin e punës. Së dyti, ne kemi bërë, ne bëjmë trajnime mbi trajnime. Në çkuptim, nisëm me vrapse ja dhëm faj mësuesve. Ne dolëm si dolëm në Pisa, dolëm me Kosovën, me Bangladeshin, me autoritetin palestineze, me Xhamaikën e të thash, dhe tham kush ishi fajtori ishi mësuesit. Po mirë, pyetje, nuk ishim faj tekstet? Nuk ishim faj fakti që ne nuk kemi laborator? Nuk ka faj që, fakti që ne nuk kemi infrastruktur? O njerëz, ajo që do bëhet, do vi PISA shumë shpejt në 2025. Ajo që do bëhet në PISA 2025 janë aftësi digitale, ku ne kemi përdal më kej se tani. Ne kemi mësuesit pa aftësi digitale. Kështu që trajnimi është i domosdoshëm. Trajnimi është i domosdoshëm, po çfarë bën? Çfarë sjell? Çfarë ndodh në trajnim? Për fundimin Mehmeti, në diënin tuaj, se është një proces që ka nisur vite më parë, nuk është se është. Ai është një proces që ka nisur më përpara dhe me sa mbaj mend unë Meraku i ATS-s, i ministrit të arsimit, profesor Tafaj, ishte që këto ta mbinin universitetet. Pse? Sepse universitetet kishin kapacitetet e duhura për të trajnuar. Edhe shoqatat që minin prap aty rekrutonin tek universitetet, kishin kapacitete. Po ne kemi një problem shumë të madh. Cili është problemi? Që ne nuk kemi një lidhje të fortë të universitetit. Pra, universiteti vepron veç, arsimi profesor vepron veç. Të dyja palët duhet të ulen dhe të shohin ku mbaron kurrikula e arsimit paraumesar dhe ku duhet të filloj kurrikula e arsimit universitar. Pra, cilat janë kompetencat, aftësitë, mëshkit që kërkohen nga mësuesi për mësimdhënie. Ktu fillon dhe mbaron. E dyta, ne duhet të heqim don nga masa e shkencor. Ç'kjo mos e të bëjmë shkencëtar të gjithë. Mësuesi do një masë profesional, pra të mësoj rreth didaktikës së mësimdhënies, metodologjive, mënyrën e vlerësimit, teknologjitë e reja që kanë hyrë në mësimdhënie kaq. Një vit ai duhet të ushtrohet për këtë. Të bëj dhe 3 muaj praktik dhe kur të jetë i aftë, atëherë të certifikohet si mësues. Kjo është historia. Këtu duhet filloj dhe të mbaroj. Mjafton kjo për të rritur nivelin e mësimdhënies në shkolla? Tekstet, rishikimi i teksteve dhe kurrikulave duhet bërë urgjent. Kemi kaluar 10 vjet. Ne na i tregoi, PISA Denisa. Këta u mburën dhe sinjali u dha në 2018, të trokiti PISA në 2018 dhe të tha nga 2015 ajo kurrikula e keqe që ishte e dështuar sipas këtyre, që kishin filluar mësimin fëmijët në 2006 dhe në 2015 ne dolëm të 51. Vajtëm të 61 dhe pasaj u katapultuam në, domethënë, ram poshtë në vendin e 81. Pse nuk, ore që në 2018 duhet të thoshe diku, çka ka ndodhur? Sepse po të marrim ne në 2018, në 2015, nëse të kujtohet, ish ministra Nikola bëri një takim bashkë me kryeministin tek Sami Frashi dhe tha do futim aftësi digjitale të mësuesve dhe tha po se i kërkon koha. Shumë mirë. 8200 veta tha sapo i kemi aftësuar në fund të 2018 mbaron trajnimi. A mbaroi trajnimin? Nuk e morën vesh kurrë. Kur se morën vesh? Nuk diun ku shkuan lekët e tabletave. Se di, sot nuk bën pyetë njëri. Jan 15 milion euro. Se ku u zhduket? Një perëndi e di, sot nuk kemi tableta. Sot kemi vetëm mësues që rropaten për smipin. Sepse smipin na është bërë një histori e madhe në Shqipëri që nuk ndodh në asnjë vend. Na është bërë një histori e madhe. Në çdo vend që të vesh ka shënime me dorë. Është regjistri më sotri. Regjistri nuk është fare, si thuash, një mbetje arkaike, një gjë e vjetër të ardhur nga regjimi.
Ja, Maria, regjisi është aty, që të vete dhe unë dhe ti, të studioj, të themi ore, të bëjnë një studim krasimo. Çfarë kanë qenë nxënësit tani dhe çfarë kanë qenë? Të futet hakerat te SMIP-i, ta bën zero dhe miropafshim. Ku do t'i gjesh? Duhet ai planin bëhet gjithmonë. Pra, zoti Mehmeti, trajnimi mësuesve nuk bëhet e para për të ulur për, apo për të denigruar figurën e mësuesit. Fare. Jo, tani. Pra me të që ti kthej mësuesit në shkollë. Jo, në të fshehtë ajo ka kështu që ne nuk bëjmë asnjë përgjegjësi. Na shikoni neve? Ja, ne nuk bëjmë përgjegjësi. Përgjegjësia kanë këta. Këta të paaftët na sollin këtu. Dhe kjo është një barë shumë e rëndë psikologjike dhe morale për mësuesin. Ne duhet të kemi moral si në Francë. Në Francë u nuk u prit asnjë orë pas rezultateve të PISA-s dhe u shkarkua më një herë drejtori i PISA-s. Këtu as u shkarkuan njerëj, përkundrazi, këtu ja rikthyen njerëzit arkitektët e famshëm që bën këtë reformën e famshme, sepse ju thash, ata nxënës të cilët në 2022-shin dolën në këto kufi që janë, kanë filluar mësim në 2013-ën. Këta janë të kurikulës së re, këta janë të kurikulës me kompetenca, këta janë të kurikulës kreative, këta janë që do bënin gjën e madhe, ja ku dolën. Dhe tani, çfarë bëjnë? Ja edhin fajin mësusit. I thonë, jo, ju e keni fajin, ne jemi mirë, s'kemi fajin neve. Jo, ma gjësë është fajin mësusit. Mësusit që të bëj, shiko, a mundet juve të jepni një kronik pa kamera, pa zë, pa ndryqim? Jo, i do të gjithë përbërësit. Pa i do të gjithë. I do infrastrukturën, kur ti t'ja kesh krijuar infrastrukturën tënde, unë jam shumë dakord, po, doni ju, hajde, doni të rrisim cilësin, po, shumë bukur. Atëre e themi, do bëjmë kualifikim të mësuesve, kush nuk merr 70% dhe lartë, rikthehet në bankat e shkollës, pa të drejtë pagese. Mbaron filmi. Pa ama ta bëjmë, ta bëjmë tamam. Pa përjashtime? Pa asnjë përjashtim. Pa, jo, ky është imi dhe ky është i joti. Ta bëjmë të fillojmë ta bëjmë shkollën shkollë. Të fillojmë të japim hapësirë komunitetit dhe nxënësve në shkollë, sepse ua kemi ngushtuar hapësirat. Të fillojmë ta bëjmë shkollën 8-4, jo 8-12. Bë trajnim sa duash ti. Pas orës 12 ku shkon fëmia? Çfarë bën fëmia? Cilat janë aftësitë që ai ka? Të kujdesemi për nxënësit me vështirësinë të nxënë. Të kujdesemi për nxënësit të cilët janë me aftësi dhe nevoja të veçanta, për cilët ne s'kemi asnjë kujdes. Domethënë nuk mjafton vetëm trajnimi, jo, kurrikula etj. Unë do të isha, ju kam thënë edhe një herë, këtu po e ripërsëris edhe një herë, nuk përtoj ta ripërsëris. Kush thotë që është bërë pak e mërzitshme, mua nuk më duket e mërzitshme. Të kemi një plan kombëtar për arsimin sot e 30 vjet. Deri këto strategjia 2021-2026. Këto janë kot. Arsimi është sot e 30 vjet. Që të futet fëmia 3 vjeç dhe ta dim kur ai të shkoj 23 vjeç, çfarë produkti do të kemi ne nga ai? Kush do të jetë ai? Të gjurmojmë se cilat janë kërkesat e tregut. Çfarë kërkojnë sot në treg? Së dyti, të rrisim dëshirën për të bërë mësues nëpërmjet pagës. Po, por sot e kanë vetëm nxënësit e dobët. As nxënësit e dobës e kanë sot. As nxënësit e dobës e kanë. Po pse do mjaftoj? Është vetëm çështje page? Janë shumë, ju a thash, nuk është çështje page, është çështje trajtimi dinjitos. Shiko, njeri u ka dinjitet. Si shprek... Dinjitetin e ka dhe nëzënsi dobët edhe nëzënsi mirë. Të gjithë. Jo, kam thënë atyre që i them student, i them dy gjëra, kini parasysh. Bëni qytetar dhe zbuloni aftësitë që ai ka. Po mbi të gjitha, ruajini dhe kultivoni dinjitetin e ti. Mos e cënoni në dinjitet. Mos rrisin një fëmijë të frustruar. Që i thua, ti e i dobët, ku bën ti? Si zbën ai më? Punë e madhe se është me 6 dhe qëfa? Po një aftësi e kaj. Zbëhet mësos, zbëhet guzhunjer. Bëhet hidraulik, bëhet mekanik. Si që nga kjo punë, bëhet operator, bëhet teknik dhe mirëmbajtës kompjuterash. Pse s'u bë kaku? Ço kjo s'bëhet? Ço kjo në si në gjuhën angleze loser, dështak. Kjo është gjëja më e rëndë që mund t'i thuash një fëmije. Por që ta bësh një mësues të mirë, si shtat ju duhet t'i japësh pagesën. Minimumi pagesën që ka Malizi. Që e ka më të lartë se neve. Që ta bësh mësues duhet të ulësh normën. Që ai të studioj, që ta bësh mësues, ai të gjitha veprimet duhet të kryej në shkollë. Të kaj kompjuter i shkollës, që të ketë ngrohtë shkolla, do t'i të bësh, ne kemi me 10 shkolla, më thua një projekt që është bërë për shkolla që t'i ngrojmë shkollat me këto panelet diellore. Pse s'merret një iniciativë, një projekt? E jemi fëmë diell, t'i ngrojmë shkollat, mos i lëmë fëmijët të karakallosen atje dhe rinë. Ne vazhdojmë akoma, a ka ngrohtë shkolla, jo,
apo jo? Dhe ne duam shkojnë në Europë. Do të ishte zgjidhje që mësuesi apo pedagogu ta kishte pagën sa një deputet, gjyqtar apo edhe një pozicion tjetër të lartë. Patjetër. Është gjëja më, shiko, nisem nga një studente nga Ulqini, që më tha kur po diskutonim me studentët, tha profesori tha e tha gabim, tha nuk është 750 euro në Maltëzinë. Për momentin unë stepa. Tha tezja time, tha në kotor, mësuse arsimit fillor, me 20 vjet merr 1108 euro. Mësuse fillore. Ne kemi dhe një antikap tjetër Denisa. Diti që mësuse fillore paguhen më pak se gjithse gjimnazi? Pra ata që rrisin fëmijët tan, ata që rrisin, që i kultivojnë nga aja. E dini ju që 47.000 deri në 49.000 lek merr një edukatore që ka mbaruar shkollë, ndërsa një sanitare me gjithë respektin e madh që kam, në QSOT merr 52.000 lek. Dhe më thënë, më shumë se mësuesi i fillores. Që ka përgjesi, mësuesi i parashkollorit, që ka një përgjesit madhe, që do filloj që në alisat e këpucve, do mësoj si të haj, do mësoj si të keti gjenë personale e këshumë e ratë. Dhe ne, këti mësuesit e fillores, që thatë ju për mesatare, më falë, për çfarë duhet mesatarja për mësues fillore? Për mësues ndjes, për mësues parashkollor. Ti i thua 7.5 e lartë, jo më, do të kesh një vajzë të mirë, të qeshur, të dashur, që ka qeftë të merë me fëmijët, të durushme në maksimum, që të reflektoj edukat, ti reflektoj qytetari, dhe ta bëj atë të aftë për vete. Do me thënë, që ti mësoj se kur del nga banja duhet të laj duart, nuk duhet të shqetësoj shokët, duhet të ndaj lodrat me shokët, dhe nuk duhet të flasi kur ha bukë. Kaq. Kaq e thjesht është. Elementare. Dhe ti mësoj ngjyrat, ti mësoj dashurinë për prindit, ti mësoj në shkollë mund të mos ketë dashurinë, po duhet të ketë respekt për njëri tjetrin, se s'mund t'i kesh të gjithë miq. Dhe nëse e bëm këtë, dhe nëse marrim një mësues dhe i forcojmë pozitën e tij, e depolitizojmë njëherë fillimisht, e depolitizojmë. Se kemi politizuar që na shkollat, emrat e shkollave, që na drejtorët që vëm, e që na mësuesit që vëm, dhe i themi zotri, ti tani ke statusin tënd. Dhe ti nuk të cekët. E dini ju që i vetmi profesion që po fitoj gjyqin nuk thejet më në shkollet. Dikush është mësusi. Po fitove unë për shumë kam fituar të drejti që të kthehem në Ministri të Arsimit. Tjetër ishte zgjedhja ime, nuk u ktheva e tjere tjetër. Por gjyqi ma njohë, mësusit jo. Po pse duhet ma njohë i mua? Dhe nuk duhet ja njohë i mësusit. A ti më të pari duhet ja njohë fi. A ti më të pari. Pra, dhe në qofë se ne e vëm që kush e pushoj nga puna të paguaj lekët e ti, shofim pasaj, ka njeri që mu ta pushoj nga puna se këshu ju tek, apo ju dha një urdhër? Pra, janë tre element në gjykimin tim që duhet të fuqizohet. Mësusi, infrastruktura shkollore, dhe bitë gjitha sa para japim ne në buxhet. Po të krahasoj Kosovën 4.2, Maqedonia 4.6. A jemi ne më pak të fuqishëm dhe një shtet më pak i konsoliduar se këto të dyja? Unë them se jo. E qartë. Çudi nga ky proces i trajnimit të mësuesve nuk do të presim. Jo, nuk do të presim çudi, por pres këtë që mësuesit të trajtojmë me dinjitet dhe të jepet mundësia që ata të thonë se cilat janë vështirësitë. Po nuk i thanë ata dhe po bëm thjesht një trajnim, vajta unë dhe i këpus një PowerPoint atje dhe i them miru pafshin firmosa, mora lekët, dhe prisja që Ministria e Arsimit ti trajton të shumë më mirë pedagogët, jo me ato pagesa qesharake që u kalën. Nuk mund të marrin pedagogët të trajnojnë, të mbajnë në kurrizje përgjegjësi kaq të madhe me pagesa kaq qesharake, kur Ministria i ka të gjitha mundësitë t'i paguaj ata në mënyrë dinjitoze. Dakor, më edhe për të parë se çfarë do të ndodhë gjatë këtij procesi dhe në përfundim, do të ndajmë një tjetër bisedë. Dhe ne këtu jemi. Faleminderit, kënaqësi gjithmonë. Vetëm pas pak në ditar, shtetet perëndimore nuk kanë pranuar diskutimet për fushatën e bombardimeve të NATO-s të vitit 1999 në mbledhjen e Këshillit të Sigurimit. SBA, Franca dhe shtetet të tjera abstenuan në votim duke parandaluar debatet. Ambasadori rus do në jashtë fushatën e Aleancës në mbrojtje të Kosovës, ndërsa Shtetet e Bashkuara akuzuan Moskën se kërkon destabilizimin e Ballkanit. Tragjedi në shtetin amerikan të Maryland pas shembjes së një ure 2.57 kilometra të gjatë në Baltimore. Ngjarja ndodhi mëngjesin e sotëm pasi një anije madhe konteneru përplas me urën, raportohet për viktima dhe të plagosur si dhe një sër automjetesh që kanë rënë në ujë. Këto dhe të tjera pas pak në ditar.
është një fakt që rithemelimi. Pasuria më e madhe që ka njeriu është shëndeti. Për të kuptuar shëndetin ton, na duhen këshillat e duhura. Ne do të vim në shtëpi tuaj përmes një program të veçantë. Shqetësimet, dhimbjet, kurat dhe trajtimet e duhura. Ne do të zgjedhim mjekët më të mirë. Një program kushtuar mirëqenies dhe një jetë më të shëndetshme. Ne besojmë se shëndeti është mbi të gjitha. Çdo të shtunë në 18:15. Diagnozë nga Freskida Miloti. Ky nuk është kapiteni juaj, por kryeministri juaj. Tani jemi më afër. Armatime të rënda sekuestruara nga policia e Kosovës. Kosovo and Serbia to take immediate steps to de-escalate tensions. Direkt nga zemra e Kosovës. Kosova do t'i mbrojë kufijtë e saj në çdo cep dhe me çdo kusht. A2 CNN Kosova. Perëndimi duhet të ndryshoj qasjen ndaj Ballkanit. S'po nënshkruan, po shkon zgjedhje. Si me nënshkrim, si pa nënshkrim, ti ke bo pranim. Çdo iniciativë që është në kundërshtim me kushtetutën nuk do të pranohet. Nuk jam i sigurt që asociacioni juaj nuk është autonomi. Sulmi armatosur në Bajnz ka ndryshuar gjithçka në tryezën e negociatave. Sa kriminale janë luftuara në veri. Çdo minutë, çdo ngjarje, të gjitha zhvillimet. Çdo mbrëmje nga hëna në të premte në orën 20 ditari Kosova. Rikthehemi në ditar, ndalemi dhe tek të tjera zhvillime. Rusia kërkoi me ngulm që çështja e bombardimeve të NATO-s në Serbi të futej në renditje gjatë mbledhjes së Këshillit të Sigurimit të OKB-s, por shtetet perëndimore e penguan atë. Ambasadori rus dënoi ashpër fushatën e aleancës në mbrojtje të atyre që e quajti banda të armatosura në Kosovë dhe vlerësoi se situata në këtë vend po përkesoi. SBA akuzoi Moskën se po kërkon destabilizimin e Ballkanit. Shtetet perëndimore nuk i lejuan diskutimet për fushatën bombarduese të NATO-s kundër Serbisë në seancën e së hënës së Këshillit të Sigurimit të OKB-s. Rusia aleate e ngushtë e Serbisë kishte kërkuar futjen e agjent të pikës e emërtuar kërcënimet ndaj paqes ndërkombëtare dhe sigurisë me rastin e 25 vjetorit të bombardimeve të aleancës. Por SBA, Franca dhe shtetet të tjera abstenuan në votim duke e parandaluar diçka të tillë. Ato argumentuan se agenda e takimit duhet të miratohej nga të gjithë anëtarët, ndërsa akuzuan Rusinë se po shfrytëzonte ngjarjen për të nxitur përçarje dhe destabilitet në Ballkanin Perëndimor. SBA nuk ka asgjë për të fshehur lidhur me mbështetjen ndaj operacionit të NATO-s në vitin 1999. Veprimet ishin të nevojshme për t'i dhënë fund pastrimit etnik në Kosovë. Por diskutimet që kërkon Rusia kanë të bëjnë me përpjekjet e Kremlinit për të minuar stabilitetin në Ballkanin Perëndimor, për të nxitur tensionet rajonale në mënyrë që të përmbush ambicjet e veta për destabilizim të rajonit. Ambasadori rus në OKB Vasili Nebenzia e cilësoi ndërhyrjen ushtarake të aleancës një shkelje të madhe të ligjit ndërkombëtar dhe të kartës së OKB-s, duke i quajtur luftëtarët e UÇK-s banda kriminale. Ai tha se ngjarjet e asaj kohe dhe shkatërimi një shteti sovran sipas tij ka çuar në situatën aktuale në Kosovë, ku gjërat janë përkeqësuar. Disa kolegë në Këshillin e Sigurimit do të thonë se ngjarjet e 25 viteve më parë janë histori dhe nuk kanë të bëjnë me aktualitetin. Por çdo njeri i arsyeshëm e kupton se shkatërimi një shteti të pavarur çoi në një kaos që po shtohet jo vetëm në Kosovë, por në të gjithë rajonin. Kina, e cila njësoj si Rusia nuk e njeh pavarësinë e Kosovës, po ashtu përkrau Rusinë dhe tha se ndërhyrja e NATO-s ishte shkelje e ligjeve ndërkombëtare. Përfaqësuesi i Kinës deklaroi se gjatë fushatës ajrore të aleancës ushtarake perëndimore ishte sulmuar edhe ambasada kineze në Beograd, ku ishin vrarë 3 gazetarë kinezë. Për këtë zhvillim, por edhe të tjera, ndajmë një bisedë sot me zotin Dritor Arifi, analist, njohës i mirë i zhvillimeve politike në Kosovë. Mirë se vjen, kënaqësi që rikthehesh në 2 CNN, zoti Arifi.
Përshëndetje, faleminderit. Dhe për ta nisur nga lajmi që sapo pam, një fitore vogël ajo që ndodhi një ditë më parë në mbledhjen e Këshillit të Sigurimit në OKB kur nuk u pranua kërkesa e Rusisë për një seancë të jashtëzakonshme për bombardimet e NATO-s në Kosovë, edhe pse Rusia e tha përmes ambasadorit atë se çfarë do të thonte, apo Perëndimi nuk mundi të dëgjonte akuza për një vendim, jo vetëm të 25 viteve më parë, por për një veprim që u mbështet nga thuajse e gjithë bota në vitin 99. Jo, shikoni, viteve të 90-ta politika jashtë me vendeve përëndimore, së bashku me Shëban, ka qenë politikë e bazuar në humanizm, pra faktori njëri ka qenë në qendrë të politikës së jashtëme. Mos harojmë, kemi pasur dy dështime të mëdha, po themi të civilizimit njerëzor, si që është rasti i Srebrenicës dhe rasti i Ruandës. Dhe një farë mënyrë Perëndimi e kuptoj që është e mjaft, që ka është mjaft, është mjaft. Pra prandaj edhe Perëndimi vendosi që në Kosovë të intervenoj, pikërisht për shkak të humanizimit të politikës së jashtme, pra edhe intervenimet e NATO-s janë quajtur intervenime humanitare. Pra nuk ka qenë qëllimi që ta shkatërrohet një shtet, por qëllimi ka qenë që të pengohet një gjenocid ndaj një etnie. Dhe kjo për këtë Perëndimi është krenar dhe bota civilizuese e ka kuptuar domethënë rëndësinë e atij intervenimi. Nëse sot e krahasojmë, shikoni për shembull për çka çndron Rusia apo Kina apo vende të tilla, për çka çndrojnë? Domethënë këto vende nuk kanë politika të jashtme, nuk është humane. Pra politika e tyre jashtme është shumë vetëm ekspansioniste, dhunë dhe pushtime apo kolonizime. Pra nga ky këndvështrim i sot mund ta shohim Rusinë se çka po bën në Ukrainë, apo intencat e Kinës se si janë për rendin e ri, se si do duhet të duke nga këndvështrimi kinez. Pra këto janë dy vendet të Këshillit të Sigurimit që kanë politikë të jashtme krejt ndryshe nga bota perëndimore. Andaj edhe këto betejat nuk do të përfundojnë derisa të kemi kësi qëndrime kundërthënëse mes veti. Por bota perëndimore e ka vendosur që edhe sot realisht politika jashtme të jetë më humane. Pra, siç është rasti i Ukrainës, ku Perëndimi po intervenon me çdo mundësi që ta shpëtojë Ukrainën nga një pushtim rus, po ashtu edhe në Gaza Perëndimi në një farë mënyrë po lufton që ta ndërtojë një balanc mes dhunës dhe viktimave civile. Kur Rusia shpërthen kundër Kosovës në mënyrën se si ndodhi një ditë më parë duke thënë luftëtarët e UÇK-s janë banda kriminale. Si perceptohen nga ju që atë se çfarë ka ndodhur në 99-ën e keni parë me sy tuaj, e keni përjetuar vetë. Dhe kur sot quhen band kriminale, për më tepër e thënë nga Rusia, Kina apo edhe Serbia përmes Rusisë në OKB. Çfarë ndjeni? Absolutisht, atë kjo po e tregon atë që e thash, sepse vende si Rusia, Serbia, Kina ende kanë politikë të jashtme antinjerëzore. Pra, në një farë forme tjetër, bota është ndarë në dysh, po themi, kemi një botë, si po themi, bipolare në këtë aspekt. Pra, Rusia e cila po justifikon dhe po tenton që në përmjet rastit të Kosovës të përfitoj vetë. Pra, kjo është esenca. Dhe, pikërisht në këtë rast, Serbia e din që vendi që mund të humbë më shumë të ardhmen është pikërisht vetë Serbia, sepse nëse Rusia e gjen një marrëveshje me Perëndimi për Ukrainën, do të thotë edhe një marrëveshje për Kosovën që do të mund të kemi në Këshillin të Sigurimit. Dhe prandaj Serbia nuk po ndihet mirë. Dhe kjo po tregon që politika globale po vazhdon të ketë fërkime në vende të vogla për shkak të zonës së influencës, por megjithatë njerëzit duhet ta kuptojnë që vlerat demokratike, paqja, drejtat e njeriut janë mbi të gjitha më të rëndësishme se sa një, po themi, një intervenim që ka ndodhur NATO, sepse kjo po e dëshmon tash që intervenimi i NATO-s ka vendosur paqe në rajonin e Ballkanit Perëndimor, duke u nisur nga Bosnia, Hercegovina dhe Kosova dhe më gjë. Dhe forcat e errta që kanë mbetur ende në pushtet, po mundohen që ta erësojnë gjithat politikë humane që e ka ndërmarë NATO gjatë viteve të 90-ta. Zotë Arifi, për te të gjitha saj se çfarë ka ndodhur në ditët apo javët e fundit, përfshirë edhe atë seancë të djeshme në Këshillin e Sigurimit të OKB-s, sa afër apo sa largë shihni sot Kosovën nga partnerët e saj? Flas për Brukselin dhe Washingtonin, këtu nuk përmend vetëm atë që cilësohet shpeshherë si kokë forcia Albin Kurtit përballë presionit ndërkombëtar, si për çështjen e dinarit, për cilën asgjë nuk pati dakordsi, por në përgjithësi, për atë që Kurti thotë se
e bën për të ardhmen e qytetarëve të Kosovës, por që Vučić apo edhe të tjerë e quajnë edhe si sfidë vazhdueshme të kryeministrit të Kosovës. Me çfarë përballet Albin Kurti sot? Edhe në raport me partnerët pra. Unë ndoj që Albin Kurti po përballet vetëm me vetveten. Asgjë nuk është duke bër, asgjë sepse përballja me perëndimin është sa që pa kuptim nga njerë, nga shumë aspekte, ky person nuk mund të kuptohet se çfarë politike po bën. Pra realisht nuk ka politikë fare, sepse po ne pikërisht tash folëm çfarë betejë po bëhet në qendrën e sigurimit për Kosovën, ku Kosova asë është faktor në këtë rast, sepse po flasëm për fuqit të mëdha. Dhe një kryeministër, një vendit të vogël duhet di se si të notoj në politikën e jashtme. Dhe për fatkeqësi zoti Kurti nuk di të notoj. Këtë ka dëshmuar historikisht në shumë raste, si në rastin e Rambujes, rastin e Pakosatisarit, pra është e pakuptim politika konfrontuese e tij me perëndimin. Është në sens as diplomatik as ekonomik nuk ka sens, sepse realisht çdo protest që do duhet ta bënte qeveria e Kosovës do të ishte gjithmonë fitore. Pra edhe rezultati i dinarit dihet, pra është fitore e Kosovës, por është vetëm çështje kohe. Pra ne jemi në atë lojën shtesë dhe rezultati është shumë i thellë për Kosovën, por ne nuk po dimë se si ta menaxhojmë këtë kohën e mbetur. Ky është problemi i zotit Kurti dhe qeverisë së Kosovës në këto vitet e fundit, pra një konfrontim i panevojshëm dhe i palogjikshëm në shumë dimensione. Po sfida ka zot Jarifi Albin Kurti, së brendshmi dhe së jashtëmi, ti argumentoj dhe ti marr me radhë. Para është kufiri me Serbinë, ka një kërcënim vazhdueshëm të sigurisë së Kosovës dhe Vučić e tha me zë dhe me figurë, do presi momentin më të mirë për të lëvizur. I qartë ishte edhe dje madje kur tha se nuk do të ish dorë asnjëherë nga Kosova. Dhe zoti Arifi, çfarë mund të bëj, meqense folën pak më parë edhe Washingtoni dhe Brukseli, kur kërcënimet të tilla vazhdojnë të përsëriten nga ana e Vučić për Serbinë, ndërsa zoti Escobar i kujton edhe në këtë situatë Kosovës dy kushtet për antarësim në Këshillin e Evropës. Pra, edhe Kurti nuk e ka fort të lehtë. Po për shkak se ka komplikuar punën, shikoni, nuk po e marr në mënyrë hipotetike. Po mos kishte qenë NATO në Kosovë, çka do ndonte? Është shumë e thjesht, do të bërë pyetjen edhe kush i paguan këta ushtarë, to kush e financon NATO në Kosovë, jo qytetarët e Kosovës, jo taksa paguesit. Prandaj politika kërkon balancim. Pra nuk është krejt bardhëzi siç po dëshirojmë ne ta shohim. Dëshira janë diçka tjetër, mundësitë dhe real politika është krejt diçka tjetër. Pra esenca është Serbia që nga 99-a nuk ka hiqë dorë nga Kosova. Por kush e ka pyetur Serbinë? Po të ishte pyetur Serbia, NATO besoi që nuk do ta bombardonte Serbinë. Prandaj këto janë justifikime jo të qëndrueshme, sepse Serbia realisht është e vërtetë që ja pret gjithmonë një moment për ta sulmuar Kosovën, jo vetëm ushtarakisht, por edhe politikisht, ekonomikisht, çdo varianti. Por kjo nuk duhet të ishte çështja, sepse derisa ne e kemi një politikë të koordinuar me Perëndimin, që nga 99-a e këndej, dhe nuk besoj që në asnjë variant Kosova ka pasur humbje. Ato që Kosova duhet ta bëjë, dhe njëherë thash, krijimi i balancave edhe brenda Kosovës do ta ndihmonte Kosovën dhe jo Serbinë. Prandaj Serbia bën zhurmë që për të qëndruar në status quo, pra për një gjendje të pazgjidhur, sepse edhe Perëndimi dëshiron garantat që Kosova do t'i respektojë të gjitha rregullat për të cilat Perëndimi ka rrezikuar shumë, sepse edhe Perëndimi ka rrezikuar me intervenim. Shikoni sot si po mirret një shembull se si intervenimi i NATO-s se ka ndryshuar rendin botror realisht, apo po themi nga i sistemi vestfalian, mos ndërhyrja në punë të brendshme, jemi në një sistem post vestfalian pikërisht për shkak të intervenimit në Kosovë. Dhe tash Kosova nuk mund të tregojë Perëndimit se si duhet të bëhet politika jashtme. Po, ne jemi një pjesë e tij. Këtë ja tregon Vučić, se edhe djesh ko shumë larg duke akuzuar Bashkimin Evropian se po bën lojë të dyfisht me kryeministrin Kurti, kur në fakt prej kohësh lojën e dyfisht sa në Moskë, sa në Bruksel po e bën vet Vučić. Vetëm ne i shohim këto zot Jarifi se duhet shkundur pak Aleksandar Vučić se këtë lojën sa me Moskën, me Pekinin, me Brukselin, po e bën qëllimisht dhe vazhdon të përfitojë edhe financiarisht. Absolut, kjo është qëllimi i Serbisë. Pikërisht këtë që po të thotë është qëllimi i Serbisë që të luajë në disa karrika. Por qëllimi jonë nuk duhet të jetë aty. Kjo është esenca. Qëllimi jonë është që ne të qëndrojmë në një, po themi në një linjë me Perëndimin. Dhe tregova në një rast kur kemi humbur. Pra kjo është esenca. Kur Kosova ka humbur, kur e ka ndëgjuar Perëndimin. Në asnjë rast mos harrojmë politikat populiste mund të jenë të mira për momentin, të duket një patriotizëm i madh, por ato nuk e zgjidhin problemin. Prandaj mendoj që
Kosova si shtet ka përgjegjësi për pakicat të cilat gjenden në Kosovë. Normalisht, Serbia po e turbullon ujin me qëllim që të dukemi ne kinse po i cenojmë ato të drejta, gjë që nuk është e vërtet, por kjo është aspektin teorik, në praktik ka probleme, sepse edhe ne duhet që të lëvizim nga kjo via nga pika A në pikën B e mbtutje. Lëvizja është që, shikoni, të t'i kurti para disa dite e mërë një vendim shumë të vështirë, por të duhur, pra çështjen e tokave të manastirit të Deçanit, dhe gjithë të dim që ka thënë, por nuk është esenca aty, me nëjë vendimi ka qenë, ndoshta jemi edhe shumë vonë, pra ne nuk mund të sillemi në mënyrë antikushtetuese për shkak se janë në pyetje serbët, dhe të sillemi në mënyrë kushtetuese për shkak se janë pyetje shqiptarët. Një shtet ligjor, një shtet me frymë perëndimore demokratike nuk bën këso, po themi këso lojrash. Prandaj po them që çdo gjë që e respektojmë, që ka të bëjmë me kushtetutën e Kosovës, asnjëherë nuk besoj që dalim humbës. Vučići është person i humbur, ai çdo betejë ka humbur, dhe çdo betejë do ta humb, sepse Vučići nuk ka potencë as ushtarake, as ekonomike për ta mundur Kosovën, kuptimin për shkak sepse ai ballafaqohet realisht me perëndimin për Kosovën dhe me Kosovën. E kuptoj, megjithatë ka një aftësi diplomatike të trashëguar më së miri ndoshta edhe nga koha e ish liderëve të ish Jugosllavisë. Megjithatë, zoti Arifi, dukshëm Aleksandar Vučić e ka të vështirë të vendosë presidenti i një vendi që aspiron të jetë pjesë e Bashkimit Evropian dhe meqense ka nisur të qarkullojnë emra për kreun e ri të qeverisë së Beogradit, pas Ana Brnabić tashmë në krye të kuvendit, po qarkullojnë plot emra të gjithë besnikë të Vučićit për kryeministër. Ivica Dačić, i pari, edhe pse ne e menduam jashtë qeverisë pas zgjedhjeve të dhjetorit, sepse Vučić nuk kishte nevojë për votat e partisë së tij për të formuar qeverinë. Dukshëm shpërblehet nëse zgjidhet nga shefi i diplomacisë serbe në postën e kryeministrit. E dyta, ministri serb i mbrojtjes Miloš Vučević dhe i treti Marko Djuric, ambasadori serb në Washington, i shumë përfolur javët e fundit për takimet apo edhe marrëdhëniet e tij, pse jo, edhe të biznesit me Milan Radojčić. Çfarë tregojnë këto tre emra për secilin prej tyre, nëse nesër janë në krye të qeverisë së Beogradit, por edhe për mënyrën e përzgjedhjes së tyre nga vet Vučić? Të tre emrat janë të njëjtë, si me qenë Vučići, si ata nuk qon peshk, por i treti për nga rëndësia dhe për nga zhdërvjellësia, ndoshta nuk do të ishte i përshtatshëm për ne, për zotin Djuric, sepse ka krijuar një rrjet të madh edhe në SBA dhe në farë mënyre është person i cili nuk ka turp për asgjë. Dhe në politik, personat që nuk kanë turp për asgjë mund të deportojnë shumë thellë, pra kjo do të ishte jo që do ta dëmtoj Kosovën shumë, por mund t'ia vështirësoj, po themi, procesin e dialogut. Po si do të qoftë, kjo nuk është vendimi jonë edhe ne nuk mund të ndikojmë se kush do tjetë kryeministër i jashtëm i Serbisë. Me gjitha të mund të parashikoj marrëdhënie që mund të ketë nesër qeveria e Kosovës me të. Por të starojmë zoti Djuric është njeri po ashtu i shantazhueshëm, sepse vetë fotografia e ti me zotin Radojčić një farë mënyre është person i djegur, edhe nëse bëhet, ai do të jetë i shantazhueshëm dhe një farë mënyre i ndëgjueshëm ndaj perëndimit. Shikoni, pavarësisht që neve po na duket në sipërfaqe që Serbia po privilegjohet, por avancimi i Kosovës në këto muajt e fundit po tregon të kundërtën, që perëndimi po dëshiron Kosovën në heshtje ta avancojë, por ne po bëjmë zhurmë, ne nuk po e kuptojmë diplomacinë. Prandaj zoti Vučić është, po themi, është atë shumë i natosur në perëndimin, në thojza, sepse edhe ai e di realitetin se ku do të shkojë i gjithë ky proces. Prandaj mendoj që ne vetëm duhet që të lëvizim në vijat e trasha politike për të cilat jemi të akorduar me perëndimin që në 99-ën. Dakor, në fund për jo më pak e rëndësishme, me qënë se pas pak edhe bisedën do të është vendos të këshvillimet politike të Prishtinës. Kurti dhe opcioni zgjedhjeve të reja në Kosovë, zoti Arifi, opozita ka mungul për të çuar vendin e zgjedhje, duke sjellë sinjale se edhe këtë herë qeveria nuk do ta çojë deri në fund mandatin e saj. Është koha kjo, zoti Arifi, edhe pse vetëvendosja dakordsohet me kryetarin e kuvendit zotin Konjufsa, që edhe me ironishtë të opozitës, zgjidhni se kur i doni zgjedhjet, në verë apo në vjeshtë. Por si mundet një qeveri që flet për mirëqenie, për arritje, për rritje ekonomike, siguri, rritje të mbrojtjes, të dakordsohet pas presionit të opozitës për të çuar vendin drejt zgjedhjeve të reja? Pra, nëse qeverisë mirë, pse duhet ta pranosh të shkosh në zgjedhje të reja? Absolutisht shumë saktë, por qëllimi mendoj që problemi më i madh te vetëvendosja është që ata nuk e dinë se si do të shkon e gjithë politika globale në vitin 2025. Pra, sidomos nëse në SBA mund të vijë zoti Trump prapë si president. Dhe një farë forme kjo është e para, por e dyta është më e rëndësishme se arsyeja e parë është që vetëvendosja nuk po dëshiron që një farë forme ta zbatoj
marveshje franco-gjermane apo respektivisht asociacionin e komunave sërbe. Dhe kjo mund të jetë një, po themi, një exit strategji, një strategji dalëse, që shkojmë në zgjedhje dhe mandej pas zgjedhjeve shohim. Mirë po, letra e dërguar nga tre krerat e shtetit raportuese së Këshillit të Evropës, po tregon qartë që këta e kanë vendosur me zvatu marveshje franco-gjermane në mënyrë unilaterale, por kjo që kjo është shumë në regull, por problemi është kjo letër vlen vetëm për Këshillin e Evropës, jo për publikun Kosovar, por për militantët e VV-s. Dhe kjo është problemi që mendoj pse ndoshta VV-ja ka kalkuluar që nëse shkojmë në zgjedhje në tetor, eventualisht, atëherë do të ishte pozitive sepse asociacioni do mbetej, po themi, në sirtar dhe tek kur vjen në qeveria e re vetëvendosjes, nëse do vije, atëherë do shohim dhe si do e bëjmë. Pra kjo është krejt, po mendoj, e loja e vetëvendosjes që të ikin premtimit të cilin e kanë dhënë më herët dhe edhe në zgjedhjet e ardhshme që mos ta premtojnë asociacionin në asnjë formë. Dakor, shohim se çfarë do të ndodhë në vim. Zotë Arifi, si gjithë një kënaqësi biseda me ju, për sot ritakohemi shpejt. Ju lutem, ishte kënaqësi. Dhe qëndrojmë tek politika e Shkupit, meqense majoranca dhe opozita akuzojnë njëra tjetrën se nuk po tregojnë serioze lidhur me organizimin e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare. Kjo vjen pasi kryeministri Albin Kurti sinjalizoi se do të ndihmonte pakicën në shpërbërjen e parlamentit. Opozita kërkon dorëheqjen e kryeministit Albin Kurti dhe të qeverisë së tij, por nuk i kanë numrat për shkarkimin e tij. Si pakica, ashtu dhe majoranca ende nuk kanë gjetur një formulë se si ti realizojnë dëshirat e të dyja palëve, që vendi të shkojë në zgjedhje të parakoshme. Shefja e grupit parlamentar të Lëvizjes Vetëvendosje, Mimoza Kusari Lila, thotë se opozita nuk është serioze në këtë drejtim. Ne jemi deklaruar si grup parlamentar, si shumicë në kuvend, në raport me kërkesën për mocion mosbesimi. Ne nuk mbështesim kërkesën për mocion mosbesimi të një grupi parlamentar individualisht. Arsyet janë të shumta, për të prapë thash jemi deklaruar, ndërsa ende nuk ka konsenzus brenda partive të opozitës në kuvendin e Kosovës. Për lidhjen demokratike të Kosovës, vendimi për të shkuar në zgjedhje parakoshme mbetet në dorën e kryeministrit. Zgjidhja të cilën ne e konstatojmë është që zoti Kurti duhet është në fushinë e tij dhe në detyrimin e tij që të jap mundësi qytetarëve të Kosovës që gjeni zgjidhje. Pra, ai duhet të tërhiqet, duhet të dorëhiqet dhe pastaj normalisht ne do ta shpëndajmë kuvendin me 2/3. Nga Alianca për Ardhmërinë e Kosovës, njoftuan se do të kërkojnë interpelancë për 3 vitet e qeverisë së Kurtit dhe se aty do të kërkojnë shkarkimin e tij. Tash, sfundi është po që zoti Kurti është dorëzu, ai duhet të dorëhiqet dhe mos mundohet që t'ia lënë fojën opozitës, por të jap dorëheqje dhe të shkon. Lidhur me kërkesat e vazhdueshme të opozitës për të shkuar në zgjedhje parlamentare të parakoshme, kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka thënë se është i gatshëm ta ndihmojë opozitën në këtë drejtim, duke i ofruar votat për shpërbëllin e kuvendit. Me zotin Abelard Tahiri, kreu i grupit parlamentar të PDK-s, ndajmë sot një bisedë në Ditar. Mirë se vjen zoti Tahiri. Faleminderit për kohën. Faleminderit për pjesën. Menjëherë dua t'i pyes zotit Tahiri, pse po këmbgulni kaq shumë që vendi të shkojë në zgjedhjet e reja brenda këtij viti? Çfarë është kaq imediate? Ajo që është më e rëndësishmja, nëse shkojmë në rrafshin ndërkombëtar, Republika e Kosovës tashmë është një vend izoluar. Dhe një vend, mos themi izoluar në të ndërtosh të tepër, mi po një vend i sankcionuar. Jemi vetë një vend në Evropën një glindore që vitin e kaluar, pra nuk ne i kemi humbur 300 milion euro, po ndë këto për shtetet e Evropës një glindore, të paran të artimit, po ndë të IPAS, dhe ne si Kosovi kemi humbur për shkak sankcionave që janë vend nga Bashkimi Evropian. Në anën tjetër, edhe një pjesë e marrëveshjes së ndërkombëtare, të cilat kemi votuar dhe tani, po ashtu s'po arrin të rimbursohen fondet për shkak të këtyre sanksioneve. Nëse e sheh po ashtu politikën e jashtme dhe çështjen e njohjeve që për ne që si jemi anëtarë të OKB-s janë tetë rastishme, ajo tak nuk ka stagnuar dhe prej ordës së kësaj qeverie dhe prej ordës së kryeministit Kurti, pra si kryeministri i Republikës së Kosovës, vendi nuk e ka asnjë njohje të vetme dhe nuk jemi asnjë agent për antarësimin tonë në organizatat ndërkombëtare. Në rrafshin ekonomik të brendshëm është një stagnim, do të thonë jemi në vendi që kemi me pagën më të ulët në rajon, me pagën mesatare më të ulët në rajon, kemi një stagnim dhe tashmë dy vitet e fundit Republikën e Kosovës besohet që do ta kenë shumë dikur 250.000 banorë,
Që i bje që kemi me dikon për 1.5 milion banor apo 1.550.000 për shakë të një migrimit masë që kemi këtuar 2 vite së fundit. Pra jemi në skuat shumë të palakmushme dhe të Parti Demokratike Rusovës kërkojmë që vetëm të mirë që kërëmenit të kutë mund të abaj. Vendit është që të ndimoj opozitën, ta që në vendin e zgjede, ta kemi një qeveri të re, e cila në rrë po e zirë vendin nga sankcionet, dhe dyta dhe ta këtë një agent zhvillimore pra ekonomike për shqiptarët e saj. Tani, është pak e çuditshme zotë Tahiri, që një qeveri që pretendon se po punon mirë, siç e bëri të qartë Albin Kurti kur bëri pak ditë më parë dhe analizën e qeverisë së tre veçare të vetëvendosjes, të pranoj të shkojë në zgjedhje të reja apo të ndihmojë opozitën siç thoni ju. Pra, nëse unë mendoj që marr një notë jo kaluese, por të mirë, nuk mund të pretendoj të hyj në një provim të vjeshtës. Ose do hyj vetëm për të marrë një 10 absolute. Kryeministri Kurti është i vetmi kryeministër në rajon që tashmë tema njerë është izoluar, është i sankcionuar. Pra, kryeministri Kurti jo në bjullë që ta dyrë, dhe kjo është duke shkaku një dëndë të mëdhë e Republikës së Kosovës. Pra, edhe ai tashmë e ka shumë të shase, vazhdimi ti si kryeministër nuk prodhon asë gjithë të mirë. Në një rëthon tjetër, një kryeministër me në qeverit sukseshme, normalisht që dëndë që ta përfundon të mandatë, dhe jo të që i vendin e zgjede. Mirë po, edhe ai besoj që ka vendos mi bonit mirë vendit tonë, ta ndihmoj opozitën, ta shoj vendin e zgjedhje dhe besoj që do ta kemi një qeveri të re. Keni marrë sinjale për këtë? Janë ato deklaratat publike të kryeministrit Kurti, sepse ne kontaktat nuk kemi pasur, që ta me koga ditë për një edhe deklaruar edhe nga kryetari i kuvendit që vini nga e një të parti, dhe kështu që ne si opozitë jemi jashtëzakonisht të përgatitur, të gatshëm që ta shojmë vendin e zgjedhje, ta kemi një qeveri të re të cilën do të drejtojmë ne si Parti Demokratike e Kosovës dhe të hymë në një agjendë zhvillimore dhe jo i zhvilluese si që jemi tani. E kuptoj, po, nëse Albin Kurti e bëri një analizë të punës së tij dhe qeverisë së tij, ju keni bërë një analizë të tillë për të, nisur nga ekonomia, mbrojtja, papunësia, apo edhe ajo për cilën është folur pafundësisht këto tre vite, diplomacia, politika e jashtme, raporti me Serbinë, se ju thatë që Albin Kurtit janë mbyllur të gjitha dyert, por sfidat në këto tre vite nuk i ka patur pak, zotë Tahiri. Të gjitha sfidat në raport me Serbinë, ne kemi kaluar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është një raport që kryeministri Kurti në rast ka qenë i vetë. Dhe këtu ka pësu një goditje jashtë zakonisht të madhe, përse tash si mund të aqqujë një situatë të pavërshme të një kryeministri, apo të vendit, ku ne jemi të sankcionuar. Pra, para disa vite, me datë 24, kemi kërku 25 vjetorin e intervenimit të NATO-s në ishë Jugoslavi për kakën e Kosovës, në Jugoslavi në Slobodan Milošević që ka qenë e izoluar dhe sankcionuar nga BE-a dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe kur dhe ta kështë mëndu, që njëse dhe vite në brapa, kur dhe ta testojmë të datë, Republika Kosovës të tjetë një vend i sankcionuar të nga partnerë për fajë. Dhe a mëndoni që kjo është një pozitë pavarëshme, për të tjeshtë i sankcionuar në rrë, por vetëm kjo, një aftën tjetë arsye, një aftërshme që vend e shkojnë në zgjede, në rrëshën e politike në jashtë, i sa këtë më herët, nuk e kemi aftën një njohje të vetëme nga asë një shtetë priardis se kësaj qeverie në dyqyë. Pra asë një njohje, ne nuk jemi për dinjë të uaj, ne nuk jemi antarë të Kombet Bashkuar, si Kosovë, sepse kemi vetë blokimin nga Kina dhe Rusia. Duke mos qenë antarë i Kombet Bashkuar, si që Kypria dhe gjitha shtetet në rajon, për ne është punë në të këmë njoja bilaterale e qteteve tjera. Dhe gjatë qëtë të rjurë nuk e kemi marë asnje. Në anën tjetër, për ne ka qenë shumë në nësikme antarësimin në organizatë ndërkontarë për fuqizim të subjektivitetit të ndërkontarë, si në Europol, në Interpol, Europol, UNESCO, e kështu më rafë. Komplet kjo ka stagnuar. Qështë ka këshurit të Europës, po ashtu ka stagnuar. Pra janë shumë qështjet që janë shumë të nësikme dhe të janë aktyet të mjaftueshme që ne duhet për mënë që të janë dëprej mandati një qëvrije tjetë. Nëse kërëm në rafshën ekonomi, i ta shumë me herë, jemi vetë një vend që pagën vetatare e kemi më të ullë të në rajnë, dhe atë me një diferent të malë. Ta zëmë më shtetë në juaj, ju e kini 750 euro pagën minimum në satare, dhe këto na e kemi 500 euro pagën në satare. Mali zhije ka rëtë 1.070 euro, po të dalimi të në të mëlloja. Nuk është që ka mundësi Republika Kosovët me përbalu një rritje të pagës për gjitha punën të sektori publik. Mirë po, është një kryenëci dhe janë politika të gabuara të kryeministrit Kurti, që mjetët më shumë i destinon në politika sociale, në skema sociale, të që në projekte zhvillimore, dhe këtu pikë është pika ku ne nuk mund nga telefon të pajtuemi me të,
sepse vendi ju për shprodhët, njerëzit tonë po ikun, fuqia punëtore po ik, dhe sa më të që vazhdojmë, e ndihmojmë qeverinë kurde, vetëm do të bëjmë gjën Republikës së Kosovës. Po zoti Tahiri, asnjë merit nuk i njihni Albin Kurtit në tre vite qeverisje? Gjëzhë, isha shumë i lumtur që ta kemi një sukses në cilin do kush, qoftë në shëndetësi, qoftë në arsim, qoftë në ekonomi, në cilin do kush do të isha ndija zakonisht mirë si qytetarit të vendit. Mirë po fatkesisht, shërbimet shëndetësore vetëm sa kanë degraduar. Arsimi, prej që ka arë kryeministri Kurti në pushtet, asnjë vit shkollor nuk ka filluar me rregull në Republikën e Kosovës. Imagjinoj, e kishim problemin e protestave të sindikatës të arsimit, dy vite në parë, dhe sa vite që lënë pasë e kishim problemin e librave, që prej shpodhës pavarësisë Republika Kosovës ka të buru libra të falat për gjithë mëzëndësit në mbarë Republikën e Kosovës, ata jo nuk ndodhë të herë parë, pra, u prish një praktike tjë, shkove në cëtë më parë për mëzëndësit e Kosovës, dhe ky vit që kemi hyrë do të kavarësohen me të njëjtin problem, pra me çështjen e librave, dhe kur ishte gjithë atmosfera, si në rrafshën ekonomik, si në qytet e artin, si në shëndetësi, në politikën e jashtme dha shpjegimet një aftur që jemi të izoluar. Po siguria dhe mbrojtja, rikthimi legitimitetit të Kosovës në veriu në saj, tabelat në Shqip të rikthyera në veri, jo më dinar, por euro, e quani politik të gjithë të gabuarën të Kurtit? Gjë, këto janë minore, sepse e di se çka kanë arritë, në më vonë, për rrasë komunitetit sërbë në veritë Kosovës. Ose të kresh një marveqë të këmë dëmëta, për rrasë të zekonin që është vetë menagji. Pra, sët Beogradi, kam rri në pasë një fitore, jashtë dhe akun ishtë madhe, pra ku siguran sërbët Kosovës një autonomi të gjëruar në teritorin e Kosovës. Pra, është obligim dërkontari Kosovës implementimi marveqës Bruxellit dhe aneksit e orit që jetë sërbis, që jetë komunitetit sërb, që të me vetë menagjimit. Pra në anën tjetër, kemi një dras statut në tavullin, për asociacionin, ku ju fjesë një përberi, që përpëshin arbitrajin, që e në nërandin kërketit në Republikën e Kosovët, dhe përpëshin rezolutin 2084, për që e këthen Kosovën para shpallës e pavarësisë e Kosovës. Pra, Serbia ka mrinë një pik, ku para disa vite kjo ka qene pa imaginin me gjithë të mrinë. Dhe pra, ku qështë e tjera, të janë për konsum ditor, që se dinare, që të tjera janë për konsum ditor. Pra, sot ne kemi, a mund të apukën, ne kemi obligim në dërkontar themelimin e kësaj autonomie që tashme Serbia ka arritë me fiturën në sajnë tavullin. Pra, kjo është dami maj ma që ka po kushtohet në rrashin a kërgjo. Pra, kjo është problemi jo. Dekord, Zotë Tahiri, ju quajnë opozit pa fuqishme, sa kohë të gjithë bashkë nuk poja dini të gjeni mënyrën për të arëzuar qeverin nga pushteti. Gjithsesi, mekanizmat ligjor i keni. Cilat janë opsionet që po shqyrtoni? Mocion mosbesimi, shpërndarjen e parlamentit, po për këtë duhet ndoshta edhe vetë vota e disa deputetëve të majorancës. Si do ja dilni, sepse keni një ndarje në këtë moment, AK, PDK, LDK. Një pjesë mendon që Kurti duhet të dorëhiqet, por motiv për ta bërë këtë, unë e përmenda edhe pak më parë, nuk ka. AK ka kohë që flet për mocion mosbesimi, por nuk ka gjetur dot mbështetjet e kju partitë tjera opozitare. Ju si PDK, çfarë besoni se është më mirë për të krijuar një situatë re politike? Unë mësoj që ajo që do të ndonë e të armë të afëm, dhe tje shpërndarja kuvend. Sepse duke se kjo është një rrugë që i kryeministri Kurti mundohet ta shpëtoj fytyrën e tij, pra duke lënë qeverinë e Republikës Kosovës me një shpërndarje kuvend dhe jo me dorëheqjen e tij. Ne do t'ja montojmë gjitha rrugë që janë edhe më të lehta për të, që të lëpëj rrugë dhe t'i hapë rrugë vendit sa qonë në zgjedhjet e jashtëzakonshme dhe ta kemi një qeveri të re. Është më pak e rëndësishme se cila është rruga që do ta largojmë kryeministin Kurti, është më e rëndësishme ta kemi një qeveri kredibile që në radhë por e nxjerr vendin nga sanksion. Dakor, por nëse, gjithmonë nëse, hipotetikisht, siç edhe disa sondazhe kanë treguar deri më sot, ndonë se ju si parti besoj se keni edhe sondazhe tuaja, nëse ndodh që Albin Kurti edhe në zgjedhjet e reja të parakoshme fiton përsëri, çfarë do thotë kjo për ju, zoti Tahiri? Nëse i referohen e sondazheve janë të njëjtë që Partinë Demokratike, që janë pjesë e saj, Partinë Demokratike në zgjedhje lokale e kanë zgjedhur parti fituese me dy komuna. Dhe ne kemi arritur me fituar numër më të madh komunave në zgjedhjet lokale. Kemi dalë partia fituese.
Pra, nëse ju referohen me këtyre aq kredibile janë, ta që do më thonë, dështimet e tyre ka qenë njërë blakë në shumaja. Unë përjetëm e sigurit plotë, që Severina Atme do të drejtoj mandatari që vije nga partia demokratike e Kosovës dhe kryeministri Kurti me partijën e tij do të jetë një parti opozitare në kuvendin e Kosovës. E qartë, edhe diçka të fundit zotit Tahiria, nuk mendoni se ky nuk është momenti për të krijuar një situatë të re politike, ndoshta edhe artificiale nëse shihet nga jashtë përballë shqetësimeve me cilat vendi përballet sot dhe më shumë se sa marrëdhënies me aleatët perëndimor Washingtonin Brukselin, flas për marrëdhënie me Serbinë, kërcënimin e vazhdueshëm, kërcënimin me ushtrinë në kufi. A nuk është ky interes kombëtar shumë më i madh dhe shumë më i rëndësishëm se sa interesat politike qoftë edhe të momentit në Prishtinë? A mendoni që Republika Kosovës ja ka dalë vetme, me mri dhe me pas shtetin e saj, me shkoj për vartim për aleatët e saj, ne në Bruxelles kemi diskutu me Serbinë përmet ndërmjetësimit të mesjve tonë, bashkimit Europian dhe shtetet e bashkuarët Amerike. Pra në pozicionin qëfare jemi, vazhdimi i kësaj qeverie, vetëm që do të aftuqizoj onën tjetër. Pra si mund të vazhdoj një qeveri, për dialog, kur është e pabarabartë me palën tjetër. Pra ne jemi pale sankcionuar nga ndërmjetësusi tyre bisedimit. Pra si mund të vazhdoj me tutje, pra ketë sukses për Republika Kosovët, kur ndërmjetësusi tyre bisedimeve, që ju e quni një moment kritike dhe që ju e quni një moment rëndësishëm, vazhdon ta godat për Republikën e Kosovës për shkak të veprimeve të qeverisë së Kurtit. A të bëhemi bashkë për një pjesë më të madhe Kosovës, apo të bëhemi bashkë ta ndalim këtë pjesë dhe ta krijojmë një momentum të ri. Po, unë mendoj që nuk po gjykoni drejt, sepse situata është jashtëzakonisht e vështirë. Pikërisht pranë raport me aleatët tonë. Po sa më shumë që ne vazhdojmë me këtë rrugësim, me këtë avant, si kryeministri Kurti, ne vetëm se do ta rëndojmë pozicionin tonë ndërkombëtar. Vetëm do të fillojmë sanksionet. A është interes në Kosovë të kapallojmë sanksionet? Apo të jeshtë në sanksionet? Por çfarë do të bëni ti, zoti Tahiri? Do ishit ju në dialog me Serbinë, përfaqësuesi pra mandatari i PDK-s për drejtuar qeverinë. Çfarë do bëni në raport me Serbinë? Sepse ne flasim prej më shumë se 13 vitesh tani për dialog, marrëveshje 2013, pastaj gjykata kushtetuese, pastaj marrëveshja një vit më parë në Bruksel, aneksi i Ohrit. Ju çfarë do të bëni? Se lideri, kryeministri, ai që përfaqëson vendin në dialog, thot, e pranoj dhe e firmos, nuk e pranoj, rikthehemi në dialog. Ajo që nuk do të ndodhte, sikur gjatë këtij periudhe qeveria drejtohet nga Partia Demokratike, ishte një gjë sigurt që ai vetë menaxhimi, të cilën e ka pranuar kryeministri Kurti për komunitetin serb në Republikën e Kosovës, nuk do të ndodhte. Kjo autonomia politiko-territoriale, që shpihet për mas asociacionit, nuk do të ndodhte, sepse se kemi bërë asta të kaluare. Pra, kështë që ka kjo kryeministri Kurti, në tavolinë, draft statutin e asociacionit, i bie që po kthehemi para shpodhës e pavarësi, sepse për referendum ka rezolutën 12.4.4, dhe në anën tjetër, për referendum ka çështjen e arbitrazhit. Pra, imagjinoni, ka lënë gjykatën kushtetuese, i ka lënë gjykata të rregullta, dhe kontestet të cilat i kemi, duhet i drejtohen me një arbitrazhi, pra në këtë rast një palë për tre personave që një vjen nga pala serbe, një nga pala jonë, dhe një nga bashkimi Evropian. Pra mund të imagjinoni, ka luat rënd një në kushtetues dhe dhimin një pozicion të kjo. Kjo dhëtë kjo pëndohë atë njerë. Ne, sa më parë, që ja shkurtojmë jetën së e qeverje, besoj që mund të akthejmë vendin tonë në binar, në raport, në raport me aleatin tonë, me partnerin tonë, në shtetit dhe bashkuarët Amerike. Këtu kësetet që kemi mëri në arena ndërkombëtare, onë të antarësimin tonë në organizatën ndërkombëtare, nuk i kemi bërë vetë, i kemi bërë me partnerin tonë në shtetit dhe bashkuarët Amerike. Dhe rrugëtimi jo në politikin jashme, imaginuar, partnerin dhe bashkuarët Amerike, është Po edhe ju po të ishit në qeveri, zotë Tahiri, nuk do t'i bindeshit për gjithçka Amerikës, besoj. Dhe, a di që është rastishme, që produkti final që vdaj, jeti të akurduan në ta. Pra, produkti final, që kështë po arrinë atë jetë. E kuptaj. Pra, për atë që kuptohemi, t'jemi në akurdim është të bashkuat anë. Dakord, mbetet për t'u parë se çfarë do të ndodhë, sigurisht që do të shohim edhe aksionin tuaj politik në vijim dhe me shumë kuriozitet presim nëse do të ndodhë apo jo rrëzimi apo dorëheqja e vetë kryeministrit Kurti. Ishte kënaqësi që ishit me ne sot. Faleminderit. Ju përshëndes. Në ato
blindon ka un lindor duke pozicionuar rreth 100.000 trupa në Poloni. Ato janë pjesë e forcës së reagimit të shpejtë dhe synojnë të kundërvijnë një sulmi të mundshëm të Rusisë. Megjithatë, SBA kërkon të shmang një përplasje direkte me Moskën dhe thekson se nuk do të dërgojë trupa në Ukrainë. Mes alarmit për një përshkallëzim të mundshëm me Rusinë, NATO merr masa për të blinduar ka un lindor. Alianca përshpejton zbatimin e planeve të parashtruara në samitin e Vilniusit në 2023-shin për të përballuar një sulm të mundshëm nga Moska. Sipas informacioneve jo zyrtare, të paktën 100.000 ushtarë të NATO-s janë pozicionuar në Poloni, janë të trajnuar dhe gati për veprim. Ata janë pjesë të ashtuquajturës Forca e Reagimit të Shpejtë, e cila për vite ka qëndruar inaktive, por që pas luftës ruse në Ukrainë është shndërruar në shtyllën më të rëndësishme të strategjisë së mbrojtjes. Vetëm pak muaj më parë në Poloni gjendeshin 40.000 trupa, ndërsa tani shteti është kthyer në epiqendër të operacioneve të aleancës. SBA ka instaluar atje një komandë që ka detyrën të koordinojë trupa toksore përgjatë korridorit nga deti Baltik në detin e Zi. Të hënën në Bruksel u zhvillua një takim për të monitoruar shkallën e mbulimit të kufive dhe u vendos të fuqizojë më tej mbrojtja e Bullgarisë. Vëmendje e madhe po i kushtohet edhe mbrojtjes së hapësirës ajrore. Shtetet e Bashkuara, që kanë një rol kyç sa i përket planit ushtarak dhe politiko-diplomatik, rekomandojnë përmbajtje. Joe Biden kërkon të shmang përplasje direkte dhe kujdese të theksojë se lëvizjet ushtarake përgjatë kufirit lindor nuk janë përgatitje për një ndërhyrje të drejtpërdrejtë në tokën ukrainase. Mes intensifikimit të sulmeve ruse, Ukraina shpërson thirrjet për armatime ndaj perëndimit. Na jepni ato patriotës të mallkuar, thot ministri Ashtum Kuleba, i cili paralajmëron se Putini nuk do të ndalet në Ukrainë. Teksa Putin përfshin Kievin në masakrën e tepërmtë së shkuar, Zelenski replikon se terroristi vetëm është ai. Na jepni ato patriotës të mallkuar. E ashpër dhe pa filtra ishte thirrja e ministrit të jashtëm Ukrainas Dmytro Kuleba, në një sinjal të frustrimit në rritje të Kievit për hezitimin e ndërkombëtarve për ta furnizuar me armatime jetësore. Ukraina po përballet me intensifikim të fushatës së bombardimeve, veçanërisht pas sulmit në Moskë, me Rusinë që po shënjestron infrastrukturën energjetike dhe zona banimi. Nëse do të kishim mjaftueshëm sisteme të mbrojtjes ajrore, pra Patriots, do të ishim në gjendje të mbronim jo vetëm jetën e qytetarëve tan, por edhe ekonominë tonë nga shkatërrimi. Edhe pse Ukraina nuk ka kërkuar kurrë dërgimin e trupave ushtarake europiane në territorin e saj, Kuleba tha në intervistën për Politico se krerët e bllokut duhet të mësohen me idenë se kjo ditë mund të vijë. Nëse Ukraina humb, Putin nuk do të ndalet, paralajmëroi ministri i jashtëm. Sa kaq presidenti Zelenski reagoi ndaj pretendimeve të Putin për përfshirje të Ukrainës në masakrën e së premtes në Moskë. Sipas tij, terroristi është Putin dhe jo Ukraina. Putin foli sërish për veten gjatë një fjalimi televiziv. Ai edhe një herë akuzoi Ukrainën, është një krijesë së murë dhe cinike. Në mendjen e tij, të gjithë janë terrorist përveç atij, edhe pse për dy dekada është ushqyer me terrorin. Në një deklaratë mbrëmjen e së hënës, shefi i Kremlinit pranoi për herë të parë se sulmi kundër sallës së koncerteve në Moskë ishte kryer nga radikalët islamik, por theksoi se ngjarja i shkonte përshtat fushatës së intimidimit nga Kievi. Kjo masakër mund të jetë thjesht një lidhje në serinë e të gjitha përpjekjeve të atyre që kanë qenë në luftë me vendin tonë që prej 2014-s nga duart e regjimit neonazist të Kievit. Sipas tij, organizatorët e sulmit synonin të mbillnin panik dhe mosmarrveshje në shoqërinë ruse, por ishin përballur me unitet dhe vendosmëri për t'i rezistuar të keqes. Një tragjedi është shënuar në shtetin amerikan të Maryland në Shtetet e Bashkuara. Ura 2.57 kilometra e gjatë Francis Scott Key në Baltimore u shëmb në orët e para të kësaj të martë pasi një anije e madhe kontener u përplas me të. Autoritetet vlerësojnë se mund të ketë vdekurët plagosur, teksa të paktën 20 vjet dhe një sër automjetesh besohet të kenë rënë në ujë. Një video live e postuar në rrjetin social YouTube tregoi anijen teksa godiste njërën prej kolonave të urës dhe më vonë momentin kur ajo shembej mbi lum. Autoritetet lokale përshkruan ngjarjen si një incident me pasoja fatale dhe thanë se një operacion i madh kërkimi po zhvillohet në lum. Ka
Katër parti politike shqiptare nënshkruan një ditë më parë marrëveshjen e bashkëpunimit të quajtur Fronti Evropian për të marrë pjesë në një koalicion të përbashkët në zgjedhjet presidenciale dhe ato parlamentare në Maqedoninë e Veriut. Bëhet fjalë për katër parti: BDI, PDSH, Lëvizja Populli dhe PDE. Synimi është bashkimi i votës dhe bashkërendimi për zgjedhjet e prillit, por edhe ato të fillim majit. Ajo që vlen të veçohet në këtë bashkëpunim është rikthimi bashk pas shumë vitesh akuza e rivalitetit publik i Ali Ahmetit dhe Mendu Thaçit. Pse tani është pyetja, dhe cilat janë vijat e kuqe të një bashkëpunimi mes shqiptarësh? Tashmë shqiptarët janë të ndarë zyrtarisht në dy fraksione, Fronti Evropian dhe Koalicioni Vlen. Por sa do të shërbejë fuqizimi të faktorit politik shqiptar kjo ndarje? Të gjitha këto i diskutojmë sot me gazetarin, analistin Naser Pajaziti që na bashkohet live nga Shkupi. Mirë se vjen, kënaqësi që jam me ne. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Zoti Pajaziti, mund të jemi gjithë jetën rival, kundërshtar politik, por kjo nuk do të thotë se për interesat e vendit nuk do të bashkëpunojmë. Si duket kjo fjali, Zoti Pajaziti, kur vjen nga dy prej realisht rivalve të përjetëshëm politik të Shkupit, sidomos kur flasim për Partitë Shqiptare, çfarë kalkulimesh kanë bërë Ali Ahmeti dhe Mendu Thaçi në mendimin tuaj? Po, shiko, dhe sigurisht se në politik vlen ajo premisa mos tuaj kur, do më thonë, dhe tani me të vërtet ajo pëndohë, do më thonë, kjo realitet, kur dy rivalet publik, politik, se në prapasken ka pasur, do më thonë, bashkëpunime në periudat të caktuara, midis këtyre dy protagonistëve politik. Mirë po, tani sigurisht se është një betejë, do më thonë, shumë e rëndësishme midis dy bloqeve tashmë të formalizuara shqiptare dhe sigurisht se duke parë më thonë rrezikun që partitë politike shqiptare të garojnë të vetme në zgjedhje, ato janë dhe më thonë të detyruar apo me inersioni imponohet një bashkëpunim, dhe më thonë një koalicionim më i gjerë. E kuptoj, por një premtim të tillë Ali Ahmeti dhe Mendu Thaçi e kishin bërë duke nënshkruar një marrëveshje bashkëpunimi edhe në 5 maj të 2011-s. Të distancohemi në të mirë të vendit nga gjuha e urrejtjes, sharjet, provokimet dhe të punojmë për të ardhmen sidomos të shqiptarëve në Maqedoni. Dhe ku jemi sot, zoti Bajaziti, në mars të vitit 2024? Të dy janë ende aktive, ndoshta zoti Ahmeti me pozita shumë më të forta se në maj të vitit 2011 dhe ende dukshëm faktor shtet dhe qeveri formuese në Shkup. Po shiko, Ali Ahmeti ka qenë, më tonë, koherent në qëndrimet e ti politike, ka shi spektrit tjetër politik shqiptar, ndërsa Mendu Thaçi dihet me ato oscilimet, me ato aventurat e ti që, më tonë, gjithmonë publike që kanë qenë me deklarata bombastike, ndërsa në fakt me veprime ka qenë, më tonë, në një linë vazhdimisht indirekte, do më thonë, sidomos me kreun e BDI-së Ali Ahmeti në situatat të caktuara. Pra kjo nuk mendoj se është e shëndeshme ky bashkim i këtyre dy subjekteve, pasi që në praktik apo në teren ka shkaktuar një mos padurueshmëri midis dy tavoreve politike, pra ka sidomos një paknjësi të theksuar nga tabori i Bashkimit Demokratik për Integrim nga përkrasit e Ali Ahmeti, sepse është simptomatike se përse në këtë situatë afrohet zoti Mendu Thaçi dhe partia e tij, kur tani më ato janë në prag të shuarjes së tyre, sepse pas përçarjeve të vazhdueshme të këtij subjekti të Mendu Thaçit dhe konfrontimeve të tij të vazhdueshme me bashkëpunëtorët e tij politik, ai erdhi në një situatë që mos themi ngeli i vetëm në rrugtimin e tij politik. Pra ky bashkim, përpos që ka atë rëndësinë e fuqizimit të votës shqiptare, domethënë dhe është mirë që tani më u krijuan dy bloqe të fuqishme politike shqiptare, në anën tjetër ka, domethënë, ka krijuar edhe paknaqësi për shkak se nuk janë koalicionime të natyrshme, por janë koalicionime për siç themi për të shfutuar kokën e disa politikanëve, domethënë që tani më po varen, do më thonë, nga mbijetesa e tyre dhe këto zgjedhje janë beteja e fundit e tyre për të qenë ose jo në skenën politike.
Për dallim nga Zoti Ali Ahmeti, i cili synon, domethënë të ka si target fuqizimin e votës shqiptare, subjektet e tjera që ju bashkuan Ali Ahmetit janë derivate të vogla, domethënë që u shkoputën për interesa të vogla, për interesa meskine nga subjektet e tyre, dhe ato nuk përbëjnë ndonjë faktor kyç në skenën politike. Pra, qëllimi i tyre është thjesht mbijetesa në skenën politike, apo për inat, do me thonë, ikja tek prejëri i Ali Ahmetit, për inat ish bashkëpartiakëve të tyre. Po, kur ne themi që janë rival, unë fola edhe për akuza që i kam patur edhe të drejtë për drejtë ndaj njëri tjetrit edhe publikisht. Akuzonin njëri tjetrin se u dishnin grupe kriminale, kanë dashur ta eliminojnë edhe fizikisht njëri tjetrin, kanë qenë akuzat. Sa e sinqert vjen ky bashkëpunim sot, përpos faktit që vjen për të ruajtur secili karrigen e tyre edhe të kryetarit ndoshta, kur mbi të gjitha kanë përballë një bashkim shqiptarësh, se ju e përmendët që ne kemi dy fronte tashmë të shqiptarëve, siç është koalicioni Vlen, pjesë të cilit janë njerëz që dikur konsideroheshin edhe si besnik të Ali Ahmetit. Po shiko, nuk janë as pak parimore, do me thënë janë koalicionimet të krejtësisht të panatyshme, që thjesht kanë për synim, do me thënë që të shfëtojnë kokat e disa politikanëve. Kur themi tani tek binomi, kur ndalimi tek binomi, Ahmeti, Thaçi, ne e dim se sidomos Zoti Thaçi, do me thënë, ka qenë një protagonist i cili ka bërë një mori, një mori akuzash ndaj Ali Ahmetit për kriminalitet, për njeri implikuar si bashkëpunëtori i UDB-s, si spion i UDB-s, ndaj të cilit u hodhën edhe dosje të falsifikuara nga shërbimet gjoja serbe. Pastaj Mendu Thaçi, do me thonë, futi njerës në burgjet për qëllimet e partisë të ti gjatë cikleve zgjedhore. Prandaj, pastaj ndodhi ka pasur edhe vrasje, pikrisht për shkak të rivaliteteve të fuqishme dhe acarimeve që ndikuan dhe shpërthyen me vrasje në cikle zgjedhore, si që ishte viti 2011, kur saksisht nuk e kam të saktatën, kur ndodhi një vrasje në Haraçin të Shkupit, kur do me thonë u vra një person në mbrojtje të votës. Pra staj ka pasur edhe plagosje të aktivizëve dhe figurave kyshe të BDI-së dhe të PDSH-së në qendra të votimit, në cikle zgjedhore. Pra ndaj mund të quhet një koalicionim thjesht për interesat të ngushta dhe për të shfëtuar koka në këto zgjedhje. E kuptoj, megjithatë të dy bllokësh shqiptarësh, besoj votës së shqiptarëve nuk i shërben, apo ndoshta mund të shërbejë dhe mund të prodhojë ndarja në dy bllokësh më shumë mandate deputetësh nga sa kanë aktualisht shqiptarët në kuvend, automatikisht më shumë deputet shqiptar i bëjnë faktor në formimin e qeverisë së re pas 8 majit. Po, shiko, formësimi këtyre dy bloqeve është i rëndësishëm dhe është mirë që ndodhi kjo, sepse nuk kemi parcializim të votës shqiptare, sepse në ciklet të kaluara zgjedhore kishim garime të disa subjekteve politike dhe ato, do të thonë, në shumë raste me mira vota shkonin, do të thonë, në dëm dhe humbnin fare, sepse nuk arritej të siguroj asnjë deputet, apo nuk arritej të krijoheshin kushte për ndonjë fuqizim të votës shqiptare. Andaj tani më është në të mirë ky formim i këtyre dy bloqeve dhe që në anën tjetër Vlen, koalicioni opozitar Vlen, që arriti të bëjë, domethënë, bashkë dyzimin e gjithë atyre katër subjekteve politike, dhe në anën tjetër bashkimi që ndodhi, apo ideja Ali Ahmeti që t'i ofrojë gjitha këto subjekte për të mos ndodhur pra ndarja dhe parcializimi i votës shqiptare dhe të arkëtohen, domethënë, secili blok, dy bloqet, se cili blok të arkëtojnë votat e dura që të votuesve të tyre, dhe në këtë mënyrë sigurisht se edhe fuqizohet vota shqiptare, varësisht nga jehona e votuesve që do tjetë, mirë po shpresoj që të ruhet ky trend i votave dhe të sigurohen deputetët që tani më në përbërjen e deri tanishme ishin në numër më të madh se sa ciklet e kaluara zgjedhore, pra ishin 32 deputet, dhe arritja e këtij numri do të jetë
do më tonë shumë në dobi të faktorit politik shqiptar, por edhe të shqiptarve, sepse me këtë edhe është do më tonë një fuqizimi i votës në parlament, por edhe në formimin e qeverisë së ardhshme. E kuptoj, mbi dy dekada sa nga njëra qeveri në tjetrën në bashkëpunime të një pasnjëshme. Zotë Pajaziti, me qënë se e nisë me Ali Ahmetin dhe bashkëpunime me Zotin Thaçi, apo lëkundet këtë herë pozita e vetë Ali Ahmetit në krye të BDO-s dhe BDO-s në këto zgjedhje, del me kandidatë të saj në zgjedhjet presidenciale, synon të marrë shumicën e deputetëve shqiptarë, tashmë edhe përmes këtij koalicioni në parlamentaret e 8 majit. Fakti që Ali Ahmeti i drejtohet një koalicioni opozitar, nevojës për një koalicion opozitar, do thotë që nuk ka më besim se vetë mund tjetë parti e parë mes shqiptarësh? Po, sigurisht, tani më dhe me tonë shijet nga ato zhvillime që pëndodhin, shijet për artë parë që po lëkundi, dhe me tonë ajo fuqia e pushtetit të Ali Ahmeti që e kishte deri më tani dhe ikja bredhja e ti, apo kalkulime dhe aventurat e ti me subjekte kritësisht dhe me tonë pa të parënsishme, sigurisht se kanë sysinim vetëm një përmbatja apo një formë, ndërsa në fakt, në praktik, thjesht nuk kanë dhe me tonë një fuqizim të kësaj vote, mirë po të votës BDI-s, mirë po si shihet Ali Ahmeti tani më në këtë zgjedhje është thellësisht i friksuar se domethënë e ka kuptuar se tani më është nuk është aq i sigurt sa në ciklet e kaluara dhe zgjedhore dhe se po i lëkundet karrika e tij e pushtetit. Megjithatë një goditje e rëndë ndaj tij është edhe përçarja që i ndodhi me Zotin Izet Mexhiti, i cili dita ditës, domethënë ka po krijon dhe po e zgjeron po e fuqizon, domethënë subjektin e tij politik, duke pasur parasysh edhe taktizimet e tij dhe ikjen e tij për koalicionim me opozitën shqiptare dhe kjo domethënë në të shumtën e rasteve shohim se po akseptohet nga ish aktivist, do me thonë, dhe antarë dhe simpatizant të BDI-s, të cilët po gjenë një pështetje dhe një përkraje tek Zoti Izet Mexhiti. Pra, sidomos ky bashkëpunim i fundit, ky koalicionim dhe këto lëvizje të fundit të Ali Ahmetit me këto subjekte, dukshëm e ka rritur pra paknasin të ky subjekt politik, të BDI-a, të aktivistët e ti, mirë po edhe për kjo është edhe një sinjal se Ali Ahmeti tani më është i shqetësuar dhe nuk e ka dhe më tonë atë fuqin e ti, sikur si që kishtë dhe më tonë në zgjedhjet e kaluara si një fitues absolut i zgjedhjeve, pra për 20 vite me radhë. Dakor, shumë se qëfar do të ndodhë në raundin e parë? Sigurisht, dhe më tonë mendoj se personalisht mendoj se është koha tani më të shqiptarët për hir të demokracisë së shëndetshme të ndodhë me të një rotacion dhe kjo i bën të mirë sidomos edhe BDI-s që të bëhet një subjekt në opozitë të darë dhe të bëhet një subjekt i reformuar dhe domethënë të kemi një etablim edhe më të fuqishëm të këtij subjekti dhe ndoshta edhe më konkurent karshi opozitës e cila sigurisht se do të edhe ajo përballet me sfida të ndryshme, sepse kemi të bëjmë me katër subjekte politike dhe nuk dihet se çfarë do të thonë si do të jetë lëvizja e tyre pas zgjedhjeve të 8 majit, kur kemi parasysh edhe një VMRO DPMN e cila ka dalur me dhe dihet me qëndrimet e saj të forta dhe me ato dozat e saj jo të mira ndaj shqiptarëve, antishqiptare, si themi, dhe që nuk është distancuar dhe mendoj se duhet, dhe me thënë, një fuqizim, një pozicionim i saj, dhe me thënë, më i qartë pas këtyre zgjedhjeve. Dakor, të mbetet të shohim se çfarë do të ndodhë dhe çfarë do të prodhojnë këto dy koalicione shqiptarësh, një në maxhorancë e tjetrin në opozitë. Zoti Pajaziti, faleminderit. Besoj do të kemi mundësi të flasim më gjërësisht në vazhdim, edhe për fushatën, por edhe për zgjedhjet. Faleminderit për kohën e ndarë. Mirupafshim. Ditë mbarë. Pas pak në ditar, shtetet perëndimore nuk kanë pranuar diskutimet për fushatën e bombardimeve të NATO-s në vitin 1999 në mbledhjen e Këshillit të Sigurisë SHBA. Franca dhe shtetet të tjera abstenuan në votim, duke parandaluar debatet. Ambasadori rus donoi jashtë për fushatën e Aleancës në mbrojtje të Kosovës, ndërsa Shtetet e Bashkuara akuzuan Moskën se kërkon destabilizim të Ballkanit.
tragedi në shtetin Amerikan të Maryland pas shëmbjes e një ure 2.57 km të gjatë në Baltimore. Ngjarja ndodhi mëngjesin e sotëm pas një anije madhe konteineru për plasë me urën. Raportohet për viktima dhe të plagosur si dhe një sër automjetesh që kanë rënë në ujë, këto dhe të tjera pas pak në ditar. Tani mëngjes dhe nisim bashkë. Dita jonë do jetë më e gjatë. Në kozgjatje dhe në përmbajtje. Nga e hëna në të premte, në orën 16:30, A2 Sport, një program nga Dea Kozma. Rikthehemi në ditar. NATO blindon kaun lindor duke pozicionuar rreth 100.000 trupa në Poloni. Ato janë pjesë e forcës së reagimit të shpejtë dhe synojnë të kundërvijen një sulmi të mundshëm të Rusisë. Megjithatë, SBA kërkon të shmangë një përplasje direkte me Moskën dhe thekson se nuk do dërgoj trupa në Ukrainë. Mes alarmit për një përshkallëzim të mundshëm me Rusinë, NATO merr masa për të blinduar kaun lindor. Alianca përshpejton zbatimin e planeve të parashtruara në samitin e Vilniusit në 2023-shin. Për të përballuar një sulm të mundshëm nga Moska, sipas informacioneve jo zyrtare të paktën 100.000 ushtarë të NATO-s janë pozicionuar në Poloni, janë të trajnuar dhe gati për veprim. Ata janë pjesë të ashtuquajturës Forca e Reagimit të Shpejtë, e cila për vite ka qëndruar inaktive, por që pas luftës ruse në Ukrainë është shndërruar në shtyllën më të rëndësishme të strategjisë së mbrojtjes. Vetëm pak muaj më parë në Poloni gjendeshin 40.000 trupa, ndërsa tani shteti është kthyer në epiqendër të operacioneve të aleancës. SBA ka instaluar atje një komandë që ka detyrën të koordinojë trupa toksore përgjatë korridorit nga deti Baltik në detin e Zi.
Të hënën në Bruxelles u zhvillua një takim për të monitoruar shkallën e mbulimit të kufive dhe u vendos të fuqizojë më tej mbrojtja e Bullgarisë. Vëmendje e madhe po i kushtohet edhe mbrojtjes së hapësirës ajrore. Shtetet e Bashkuara që kanë një rol kyç sa i përket planit ushtarak dhe politiko-diplomatik rekomandojnë përmbajtje. Joe Biden kërkon të shmang për plasje direkte dhe kujdese të theksoj se lëvizjet ushtarake përgjatë kufirit lindor nuk janë përgatitje për një ndërhyrje të drejtë për drejtë në tokën ukrainase. Mes intensifikimit të sulmeve ruse, Ukraina është përson thirrjet për armatimin dhe perëndimit. Na jepni ato patriotës të mallkuar, thot ministri jashtëm Kuleba, i cili paralajmëron se Putini nuk do të ndalet në Ukrainë. E teksa Putin përfshin Kievin në masakrën e të premte, Zelenski replikon se terroristi i vetëm është ai. Na jepni ato patriotës të mallkuar. E ashpër dhe pa filtra ishte thirrja e ministrit të jashtëm Ukrainas Dmytro Kuleba, në një sinjal të frustrimit në rritje të Kievit për hezitimin e ndërkombëtarve për ta furnizuar me armatime jetësore. Ukraina po përballet me intensifikim të fushatës së bombardimeve, veçanërisht pas sulmit në Moskë, me Rusinë që po shënjestron infrastrukturën energjetike dhe zona banimi. Nëse do të kishim mjaftueshëm sisteme të mbrojtjes ajrore, pra Patriots, do të ishim në gjendje të mbronim jo vetëm jetën e qytetarëve tan, por edhe ekonominë ton nga shkatërrimi. Edhe pse Ukraina nuk ka kërkuar kur dërgimin e trupave ushtarake europiane në territorin e saj, Kuleba tha në intervistën për Politico se krerët e bllokut duhet të mësohen me idenë se kjo ditë mund të vijë. Nëse Ukraina humb, Putin nuk do të ndalet, paralajmëroi ministri i jashtëm. Sa kaq presidenti Zelenski reagoi ndaj pretendimeve të Putin për përfshirje të Ukrainës në masakrën e së premtes në Moskë. Sipas tij, terroristi është Putin dhe jo Ukraina. Putin foli sërish për veten gjatë një fjalimi televiziv. Ai edhe një herë akuzoi Ukrainën, është një krijesë e sëmurë dhe cinike. Në mendjen e tij, të gjithë janë terroristë përveç atij, edhe pse për dy dekada është ushqyer me terrorin. Në një deklaratë mbrëmjen e së hënës, shefi i Kremlinit pranoi për herë të parë se sulmi kundër sallës së koncerteve në Moskë ishte kryer nga radikalët islamik, por theksoi se ngjarja i shkonte përshtat fushatës së intimidimit nga Kievi. Kjo masakër mund të jetë thjesht një lidhje në serinë të gjitha përpjekjeve të atyre që kanë qenë në luftë me vendin tonë që prej 2014-s nga duart e regjimit neonazist të Kievit. Sipas tij, organizatorët e sulmit synonin të mbillnin panikë dhe mosmarrveshje në shoqërinë ruse, por ishin përballur me unitet dhe vendosmëri për t'i rezistuar të keqes. Çlirim Toci, kolonel pedagog në Koleshin e Mbrojtjes së Vendeve të Baltikut, na bashkohet sot live nga Estonia. Zoti Toci, kënaqësi që jeni me ne. Kënaqësi që riktheheni gjithmonë aty në CNN. Ju faleminderit për ftesën. Dhe dua ta nisim atë që duket se është lajmi i ditës. NATO blindon kahun lindor, 100 mijë trupa në Poloni, dhe syt janë dhe frika po ashtu për një sulm të mundshëm nga Rusia. Ka një fije apo cila është fija që e ndan NATO nga Rusia në këtë moment, kolonel? Unë do ta përmend, do shkoj pak më herët në kohë, unë kam përmend edhe në programet e tua më parashme në konceptin strategjik të NATO-s, Rusia konsiderohet si kërcënim. Kjo nuk është diçka e re. Konkretisht, duke filluar nga janari deri në muajin maj, në territorin e vendeve të disa vendeve të NATO-s po zhvillohet një stërvitje që quhet stërvitja e goditjes së rrufeshme dhe konkretisht ka përfshirë një numër, siç e tha dhe ju, afërsisht 100 mijë forca. Përveç se këtyre 100 mijë forcave, ka dhe pajisje nga komponenti toksor, detar dhe ajror. Pra bëhet një stërvitje shumë e madhe për të qenë sa më të gatshëm për të adresuar një kërcënim që mund të vijë nga Rusia. Si sekretari i përgjithshëm i NATO-s, ashtu edhe udhëheqës të tjerë në Europë, duke përfshirë presidentin Macron, kancelarin Olaf Scholz, edhe të tjerë kanë thënë, nëse ne duhet që të jemi të zotë ose të aftë për të përballuar rrezikun që vjen nga Rusia, duhet të përgatitemi për luftë. Pra duhet të përgatitemi sot. Ka një vëmendje sikdomos nga vendet e Bashkimit Evropian për të investuar më shumë në industrinë e mbrojtjes. Dihet që industria e mbrojtjes në vendet e Bashkimit Evropian ose në vendet evropiane është e fragmentuar dhe e fokusuar thjesht në mbështetje të vendeve të tyre dhe jo në
në mbështetjen e vendeve të NATO-s duke prodhuar një, për shembull, një lloj municioni për artillerinë TASM 155 mm apo të njëjta sisteme. Ty tani ka një vëmendje të shtuar dhe ka një koordinim më të mirë ndërmjet NATO-s dhe të Bashkimit Evropian. Për shembull, në ditët e fundit ose javët e fundit është hartuar një koncept mbi zhvillimin e industrisë së mbrojtjes, të një industrisë së mbrojtjes që do të mbështesë të gjithë vendet anëtare të NATO-s dhe të Bashkimit Evropian. Ka një marrëveshje tjetër përsëri ndërmjet NATO-s dhe BE-s për të folur në lidhje me planizimin e forcave. Pra BE-a nuk do të shkojë dhe nuk do të fokusohet në planizimin e saj, por do të marrë dhe do të përdorë planizimin e forca që përdor NATO. Dhe kjo është si një përgjigje e një marrëveshje të cilët është firmosur që në të shkuar në vitin 2004 dhe kjo quhet marrëveshja Berlin Plus për të rregulluar mbarvatin me NATO-s dhe Bashkimit Evropian më mirë, jo vetëm në zhvillimin e industrisë së mbrojtjes, por edhe në përdorimin e forcave nga të dy organizatat, por edhe në ofrimin e ekspertizës në fushën e planizimit, sidomos nga NATO për Bashkimin Evropian. Dakord, por kur thirrja vjen gjithnjë e më dëshpëruar, nuk e di se si e lexoni ju, zoti Toci, na jepni ato patriotë të mallkuar, ka kërkuar sot Ukraina përsëri, por dukshëm raketat Patriot janë via e kuqe e vendosur nga Rusia. Në dëshpërim, besoj, Ukraina, apo jo, pra, vazhdimisht ka kërkuar municione e armatime, por duket sikur është në limite. Rusia mund vendosë çdo lloj vije të kuqe. Kjo nuk do të thotë asnjë gjë për perëndimin. Një gjë që unë do ta sjell në vëmendje për ju dhe për ata që na ndjekin, presidenti Macron para disa javësh përmendi që perëndimi nuk duhet të ketë vije të kuqe. Kur bëhet fjalë për vije të kuqe, nuk duhet vije të kuqe edhe për mbështetje me sistemet Patriot apo me sistemet Taurus gjerman, të cilët janë shumë të rëndësishme për ta ndihmuar Ukrainën në këtë fazë. Dihet që parlamenti gjerman para disa javësh diskutoi një rezolut për vënë në dispozicion të këtyre sistemeve pa me rezultat veprimi. Por u hodh poshtë nga partia e kancelarit Scholz dhe jo nga partitë e tjera. Dhe kjo rezolut ishte propozuar nga partia nga Kristian Demokratët dhe mbështet nga partia në koalicion e kryetarit të Bundestagut, por një kohës ishte dhe nga partia e të Gjelbër që është ministre jashme. Pra nuk ka vje të kuqe dhe nuk duhet ketë për perëndimin. Të gjitha opsionet janë mbi tavolinë dhe unë shpresoj që në një moment të caktuar Ukraina do të marrë sistemet, jo vetëm sistemet Patriot nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por dhe sistemet Taurus edhe nga vendet e tjera. Për shembull, presidenti Macron ka krijuar një klub vendesh ku vendet e Baltikut këtu, Estonia, Lituania dhe Letonia janë bashkuar ti klubi për të mbështetur Ukrainën me sisteme me rrezet mesme dhe gjatë veprimi për të luftuar dhe për të qenë sa më efektive në fushën e luftimit me forcat ruse. Pra ka një lëvizje, megjithëse Ukraina po e kërkon, i kërkon atë më shumë se sot, sepse sot asaj duhen. Dhe sot Ukraina ka mungesa në artilleri dhe në municione, por ka një iniciativë, për shembull presidenti i Republikës Çeke, i cili është shefi i shtabit i përgjithshëm, dhe ishte kryetari i Komisionit Ushtarak, sot është president, në mënyrë me anë të kontakteve të tij ka mundësuar që të dërgojë një paketë të parë me predha artillerie, kjo është avërsisht 1 milion për Ukrainën, e cila është një lajm shumë i mirë. Dhe shumë vende janë bashkuar kësaj iniciative të Çekisë, duke përfshirë më së shumti vendet e Europës Lindore dhe Juglindore. Po, por nëse perëndimi nuk do njoh dhe nuk do duhet të pyes apo nuk do duhet të ketë vija të kuqe për Rusinë, ka përballë një Rusi dhe një president që kërcënon vazhdimisht me armë bërthamore. Dhe kur kërcënimi është me armë bërthamore, sigurisht që bëhet një hap pas, apo jo? Dhe këtu flasim pasaj për propagandën ruse, kërcënimet e vazhdueshme dhe se si Vladimir Putini po mundohet të mbajë Rusinë në lojë akoma. Po, është e vërtet që Rusia do ta përdorë këtë element, pra elementin e përdorimit të armëve nukleare. Kjo është përdorur edhe në të shkuar nga NATO-ja gjatë luftës së ftohtë si element për parandalimin e një sulmi apo e lëvizjeve të mëtejshme, në këtë rast të perëndimit të drejtim të Rusisë. Por Putini duhet di një gjë, qoftë Putini edhe Rusia, duhet di një gjë që përdorimi i armës nukleare nuk ka efekte të njëanshme vetëm për perëndimin. Efektet do të jenë të dy anshme dhe një luftë nukleare
fare do të jetë një katastrofë për njerëzimin dhe unë nuk do të besoj që kjo do të ndodhë. Megjithatë, Putini është një udhëheqës i paparashikueshëm, i cili gjithmonë ndërmerr akte të tilla kërcënuese në drejtim të perëndimit për të parandaluar çdo hap që do të jetë në këtë rast për shembull për Ukrainën apo dhe hapa të tjerë që perëndimi ka ndërmarrë. Edhe antarësimi i Finlandës dhe Suedisë nuk është pritur mirë nga Putini, po ta shikoni dhe po ta kujtoni Putini dhe Kremlini kanë deklaruar që ne do të vendosim ose të rrisim prezencën tonë në kufit me Finlandët. Konkretisht në kufit me Finlandët, forcat ushtarake ruse janë më pak se sa që kanë qenur para vitit para sulmit të shkurtit të vitit 2022. Mendohet që ka dy brigata me një kompletim që shkon nga 25 deri në 33%, të cilat nuk sigurojnë elementet e asaj gatishmërie që ne ushtarakët quajmë gatishmërisë ushtarake për të ndërmarrë një sulm ose për të kërcënuar kufirin ta zënë e një vend anëtar të NATO-s siç është Finlanda. Dakord, kolonel, ajo që vazhdimisht është diskutuar prej javësh nuk është më një përballje e thjesht Putin-Zelenski, Rusi-Ukrainë, por duket gjithnjë më shumë se Putini po tregon fuqinë e tij përballë Perëndimit apo edhe përballë NATO-s. Ndaj u pyeta pak më parë për atë fije që e ndan sot NATO-n nga një luftë ball përball me Rusinë. Në çfarë pike jemi referuar edhe situatës në terren aktualisht dhe këtu flas edhe për pozicionimin e të dy ushtrive, se kemi një front lufte shumë të gjatë, mbi 1300 kilometra. Dhe fakti që Ukraina ende sot mbetet në pritje të ndihmave të Perëndimit, çfarë tregojnë? Se pa Perëndimin këtë luftë nuk ka shanse të ta fitojë dhe madje as të rezistojë në mbrojtje, apo edhe se me ndihmën e Perëndimit mund t'ia dalë, por jo për shumë gjatë. Unë do të them që ndihma e Perëndimit për Ukrainën është shumë thelbësore. Për momentin është unë thelbësore. Gjithmonë në Perëndim është diskutuar që Ukraina në një farë mënyre duhet bëjë atë riaktivizimin e industrisë saj ushtarake, pasi është shumë rëndësishme ta bëjë atë. Por unë nuk mendoj që Perëndimi do të pushoj së mbështetëri Ukrainën. Kjo vërtetohet edhe nga deklaratët e sekretarit të NATO-s zotit Stoltenberg, apo nga deklaratët e presidentit Macron, apo e kancelarit Olaf Scholz, edhe e udhëheqësve të tjerë në Europë, që do ta mbështesin Ukrainën për sa kohë të jetë nevojshme. Fitore e Ukrainës është fitore e demokracisë. Presidenti Macron ka thënë një diçka shumë të rëndësishme, me që nëse ne do të lejojmë që Ukraina të humb luftën, atëherë demokracia në Europë do jetë e kërcënuar. Çdo zë që është kundra mbështetjes së luftës në Ukrainë, ku ai ka parasysh, pra presidenti Macron ka parasysh opozitën në Francë, do të thotë që është kundra fitores së Ukrainës dhe kundra sigurisë dhe demokracisë në vendet e Evropës Perëndimore. Pra kjo është shumë thelbësore. Unë ju përmendët via ndërmjet NATO-s dhe Rusisë, a jemi ne gati për një luftë, a do të fillojë një luftë nesër? NATO-ja ka marrë të gjitha masat. Kjo tregon edhe nga stërvitja që është Steadfast Defender, që do të thotë mbrojtje e rrufeshme, për të qenë të gatshëm për të adresuar çdo kërcënim që do vijë nga ai territor, pra nga Rusia, sepse kufiri me Rusinë sot është shumë më i madh se 1300 kilometra se ju përmendët. Pra sot ka një vëmendje më të shtuar për zhvillimin e një industrie të mbrojtjes. Sot ka një vëmendje më të shtuar nga udhëheqësit perëndimor për ta kthyer ekonominë në ekonomi që të mbështesë për luftën. Pra ne duhet, nëse duam paqe, duhet të përgatiten për luftën, ka thënë një nga generalet më të mëdhenj të Romës, Marcus Aurelius. Nëse duan paqe, përgatiten për luftë. Kjo është atë që po bëjnë. Dhe të gjithë vendet, po ta shikosh, në NATO sot ka 32 vende. Dhe nga ato 32 vende, duke përfshirë dhe vendin tonë, 18 vende plotësojnë atë kërkesë që rrjedh nga samiti i NATO-s i Wales-it të vitit 2014 për të pasur një buxhet mbrojtje 2%. Megjithatë, kjo është thjesht ajo dyshemeja, sepse samiti i Vilniusit në verën e shkuar vendosi që 2% që të jetë dyshemeja dhe 2.5% që duke shkuar në 3% të jetë tavani. Por kemi vende si Polonia sot që shpenzojnë afërsisht 4.3% të rritjes së brendshme ekonomike në mbështetje të mbrojtjes. Dhe kjo tregon që vëmendja është e rritur për të qenë të gatshëm për të përballuar çdo rrezik që mund të vijë nga Rusia, megjithëse Rusia sot është bërë më agresive, Rusia sot investon më shumë në mbrojtje, por duhet të kemi parasysh se duke investuar në mbrojtje vërtet gjeneron vende pune.
brendshme vërtet rritjen e brendshme ekonomike. Por në një ose dy ose tre vjet kjo do të konsumoj burimet e brendshme dhe Rusia nuk do të jetë në gjendje ta përballojë një luftë më shumë se në vitin 2025 ose 2026. Dakord, por me qënë se flasim për afat, ka patur parashikim edhe nga ekspert e njohës të mirë të industrisë ushtarake, apo edhe të mënyrës se si po luftohet në teren Kolonel Tocit, të cilët thonë se të pak të mpandihma dhe përëndimit, Ukraina mund të rezistoj në teren në këtë luft, edhe në mbrojtje, jo më shumë se 3 muaj. Qëfar ndodhë pas 3 muajsh? Bje Ukraina, ikën Zelenski nga vendi, mban përgjësi Amerika dhe Europa, sepse thirrjet kanë qenë vazhdimisht që edhe paketa e ndihmës në Kongresin Amerikan të miratohet, megjithatë ende nuk po shohim ndihma konkrete që të mbërrinë në Ukrainë. Dhe a do mjaftohet më pas Putini vetëm me Ukrainën apo do dalë nga kufijtë e saj? Apo për momentin do mjaftohet me Ukrainën? Nëse do supozojmë, pra ne ushtarakët themi nëse do supozojmë Ukraina nuk do të marrë mbështetjen e duhur, mbas 3 muajsh, siç thatë ju, do të bjerë, atëherë Putini do ta marrë të gjithë Ukrainën dhe sipas parashikimeve të analistëve, Putini nuk do të ndaloj këtu. Pra Putini do të ketë objektiva të tjera. Objektivat më të afër është Moldavia, e cila ka një rip toke që quhet Transnistria, dhe kjo është një enklav e cila kontrollohet nga prorusët. Rusia nuk të ndalohet duke shikuar se në deti Baltikut për shembull sot nuk është më një det i cili kontrollohet më nga Rusia, por është një det i cili kontrollohet nga të gjitha vendet e NATO-s. Enklava e saj Kaliningradi, qoftë Sankt Petersburgu, janë komplet izoluar. Pra lëvizja e lirë e mjeteve dhe e pajisjeve ushtarake në detin e Baltikut është komplet e monitoruar 24 orë 7 ditë të javës. Pra një objekt tjetër mund të jetë vendet e Baltikut. Pra nuk të ndaloj. Megjithatë un do të kaloj nga supozimi në atë realitet. Ndihma për Ukrainën nuk të ndaloj. Sot për momentin ne para disa kohësh në një nga misionet tuaja folëm për Avdiikën, një qytet i vogël i cili ka rënë. Kjo ishte një fitore e vogël taktike në terren nga Rusia dhe një lëshim nga Ukraina për arsye të ruajtur forcat dhe mjetet e saj. Sot po ta shikojmë Ukraina në këtë vit të gjatë fronti me Rusinë në jug lindje të Rusisë, përgjatë detit Azov, ka kaluar në pozicione të fortifikuar strategjike. Pra, po ta shikojmë, Rusia në terren ka vetëm fitore shumë të vogla dhe të papërfillshme. Kjo tregon dhe në sjelljet e saj agresive të dy ditëve të fundit, duke sulmuar Kievin apo qytete të tjera ku më është të shoqërumti viktimat ishin civile dhe jo objekte ushtarake. Kjo tregon natyrën e vërtet të Kremlinit dhe të Putinit si drejtuesi këtij vendi. E kuptoj. Dalemi pak edhe për ta afruar pak nga fronti luftës në Ukrainë, edhe në Ballkanin tonë, meqense deklaratat dhe kërcënimet nuk kanë qenë të pakta javët e fundit. Pati një afrim të ushtrisë serbe, dhe këtu flasim gjithmonë për influencën ruse apo edhe atë kineze në Ballkanin tonë. Ne folëm për zgjedhjet në Maqedoninë të Veriut, influencën përmes Malit të Zi, por dukshëm të Serbisë më shumë. Ka një rrezik real, Kolonel Toci, për Ballkanin ton dhe më konkretisht për veriun e Kosovës, sepse jam shumë dakord që Serbia ka thënë që ne nuk duam luftë, ne jemi për paqe, ato manovra që kryen edhe në kufi janë shumë të zakonta për ushtrinë apo për gjandarmërinë serbe. Por gjithmonë më shumë Serbia po investon tek ushtria e saj dhe nuk konkurron as të kërcënoj her pas here, edhe duke u afruar shumë afër kufirit. Unë të da filloj e tuk e latju të ke investimi i Serbisë në forcët armatosër. Kjo është një mesaj dhe du të jetë një mesaj e mirë për gjithë Shqiptarët, duke përfshirë Shqiptarët në Shqipëri dhe Kosovë. Me gjitha të vëmëndja këtyre dy qeverive Shqiptarë është në investimin në forcët armatosër dhe kjo është një gjë e mirë. Të shkojmë atyke të kthejmë tek kërsnimi i Rusisë. Rusia do të jetë kërsnim për Ballkanin dhe ky kërsnim i Rusisë në Ballkan do të vjen nëpërmjet faktorit politik serb, jo vetëm në Serbi, por edhe në Republikën Srpska në Bosnjë e Hercegovinë. Serbia do të përdor gjithmonë manorët ushtarake si mjet presioni, jo vetëm ndërmjet në drejtim të Kosovës, por edhe për komunitetin ndërkombëtar. Ju mund të kujtohet para dy ditësh presidenti i Serbisë Vučić bëri një deklaratë që ne nëse ju pranoni Kosovën në Këshillin e Evropës, ne do të largohemi. Megjithëse kjo është një deklaratë bluff.
gjithmonë Serbia luan me blofet, gjithmonë Serbia e ka treguar që nuk është një vend perëndimor, por qëndron në mes, pra në një njëtën kohë Vučić i predikon për të bërë anëtar e Bashkimit Evropian, por në njëtën kohë nuk ka dëshirë të vendosë sanksione ndaj Rusisë. Rusia nuk do të duket në Ballkan me forca dhe mjete. Elementet që Rusia do të kërcënojë Ballkanin do të jetë forma tjera. E para formë, nësa përmëndëm janë Serbia dhe Serbët në Balkan. E dyta të përdore dhe propagandën në përmjet medjave të saj, e cita është e vendosë Sputnik, apo kanalet të tjera janë të vendosura dhe kanë shtabet e tyre më të mëdha për shumë në Beograd. Këto do t'jenë elementet të vendosur. Një element tjetër do të përdorin elementet ekstremist, për shembull partit politike. Ka shembuj të shumë në Ballkan, jo në Ballkan kur Rusia përdore politikën. Jo vetëm në Rusi përmjet Vučićit, por edhe në Bosnjë-Hercegovinë përmjet Partisë Socialdemokrate të Milorad Dodik. Ka parti të ndryshme politike që sot janë në fuqi në Malin e Zi. Ka parti për shembull të majta ekstreme siç është në Maqedoni. Ka elemente të tjerë mbështetës në Bullgari apo edhe deri diku edhe në Rumani. Pra këto janë elemente të tjera dhe ne nuk do të shohim në Ballkan që Rusia do të sjellë forca dhe mjete, por gjithmonë Rusia do të rrisë retorikën siç bën dhe ministri i jashtëm Lavrov që thotë që pavarësia e Kosovës është një gabim apo ambasadori i Rusisë në Kombet e Bashkuara që ushtria qendrore e Kosovës është një grup banditësh, të cilët thjesht janë propagandë dhe Rusia gjithmonë e përdor propagandën. Ne duhet kemi kemi të kujdesshëm. Gjithmonë kur lajmet vijnë nga Rusia do të jemi të kujdesshëm se sa e vërtetë ajo. Marrim me rezerva. Me rezerva sepse nuk e dim se çfarë ndodhe. Rusia është e aftë dhe e zonja për ta përdorur një informacion në interes të saj dhe duhet dim që informacionet e jo të vërteta dhe tremë hapen më shpejt se informacionet e vërteta dhe të mira. Edhe diçka të fundit, meqense ne folëm për manovra, a do guxoj Aleksandar Vučić që ato manovra ushtarake të çoj deri në fund, pra duke e kaluar kufirin sepse javën e shkuar e tha qartë, po presi momentin e duhur për të lëvizur. Çfarë do lloj gjëje që thot Vučići, çfarë do lloj momentit pres Vučići, duhet të ndërrojë që të kalojë vijën e kuqe. Është marrëveshja Kumanovës e mirëfirmosur nga NATO-ja dhe autoritetet e Jugosllavisë në vitin 1999 që nuk e lejojnë ta kalojë vijën e kuqe, ta harrojë Vučići, sepse është NATO ku që ka detyrime për mbrojtjen e integritetit territorial të Kosovës. Dhe ajo vijë e kuqe Vučići nuk ta të kalojë as sot, as nesër dhe as mot. Njëjtë gjë që duhet të jetë për ne dhe shqiptarët në Kosovë është që ata të forcojnë sa më shumë shtetin, kontrollin e veri të Kosovës dhe të kenë një fshi të fortë për të garantuar sigurinë për qytetarët e tyre, për shqiptarët në Kosovë. Dakord. Kolonel, faleminderit shumë për kohën. Si gjithnjë kënaqësi që herë pasere i rikthehemi bashkë bisedave të tilla dhe se çfarë ndodh në terren. Ishte kënaqësi, miru takofshim. Ju faleminderit juve. Ditën e mirë. Teksa bëhen plot 25 vite nga bombardimi i NATO-s mbi ish Jugosllavia, po më sakt mbi ato që kishte mbetur nga Jugosllavia, pra mbi Serbi, e hona aty veprimi duket se ende nuk është zbehur. Dhe aktorët kryesor të atij momenti gjejnë kohën të thonë edhe sot se në fakt ishte veprimi më i dur që duhej bërë, jo vetëm për të mbrojtur popullsinë civile nga masakrat serbe, por edhe për t'i dhënë një mësim të mirë kujdo që mendonte se pas shëmbesëmurit lindor do të mund të bënte çfarë të donte mbi rënojat e shperandorive të dikurshme. Jamie Shea, ish-zëdhënës i NATO-s në atë kohë, ka gjetur kohë të flasë për ditarin ton të Kosovës dhe ne e risjellim sot në ditarin ton informativ 25 vite më pas. Dhe kemi intervistën me Xhevair Çardakun. Profesor Jamie Shea, ju përshëndes, faleminderit që gjetët kohë dhe jeni me ne sot. Dëshirojnë fakt që da nisim bisedën tonë me zhvillimet e 25 viteve më parë, kur NATO nisi bombardimet kundër Serbisë për të ndaluar krimet të rënda të luftës ndaj popullatës civile në Kosovë. Si e mbani mend ju atë ditë, si zëdhënës i aleancës së fuqishme, mund të na tregoni disa nga prapaskena çfarë ndodhi pas perdës së NATO-s? Bombardimet janë kryer me qëllim të mbrojtjes së popullatës së Kosovës nga shkelët e mëtejshme të drejtave të njerëzit. Ishin ditë të vështira, nuk ishin të lehta, por ishte gjëja e durë për të bërë. Dhe 25 vjet më vonë, unë vazhdoj të besoj se ishte gjëja e durë për të bërë. Më kujtohet, natyrisht,
tensioni, duke mos e ditur se sa do të zgjas fushata e sulmeve ajrore. Ishin 78 ditë, që duke një periudhë shumë e gjatë në atë kohë. Dhe sigurisht ne patëm uljet ngritjet tona, siç e dini, veçanërisht në fushën e komunikimit ku patëm sukseset tona. Por sigurisht, ne kishim gjëra që shkuan keq, dhe shpjegimi i gjërave që shkuan keq për opinionin publik nuk ishte kurrë i lehtë. Por nga ana tjetër, siç e thash, mendoja se NATO po bënte gjën e duhur. Ne po ndërhynim për të mbrojtur të drejtat e njeriu të popullatës së Kosovës, por për mua, sigurisht që momenti më i mirë ishte fundi, kur vizitova Prishtinën pas fushatës së bombardimeve, në qershor të vitit 1999, dhe pata një përshëndetje shumë të ngrohtë nëpër rrugët e Prishtinës, nga Kosova. Dhe për mua, kjo ishte diçka që e bëri të vlefshme gjithë pasigurinë, gjithë ankthin. Ishte një moment fantastik dhe një kujtim i mrekullueshëm. Profesor, dëshiroj që të kaloj pak edhe në aspektin e sigurisë në Kosovë. Inteligjenca amerikane bëri të ditur se kishte pasur frikë reale që Serbia ishte bërë gati për të nisur një pushtim të Kosovës shtatorin e kaluar, vetëm disa ditë pas sulmit të Banjskës. Gjithashtu inteligjenca amerikane së fundmi lëshoi paralajmërimin për një rrezik të lartë për konflikte ndër etnike në Ballkanin Perëndimor. Përballë këtyre kërcënimeve dhe armatosjes së rënd të Serbisë me armë ruse dhe kineze, çfarë duhet të bëj Kosova, si pas jush? Well, I don't think we should dramatize the situation. E po nuk mendoj se duhet ta dramatizojmë situatën. Nuk shoh perspektivë për një luftë me Serbisë dhe Kosovës, por ka tensione, sigurisht. Dhe kjo është një nga arsyet se NATO dërgoi forca shtesë në KFOR vitin e kaluar, si para incidentit në Banjsk, ashtu edhe pas incidentit në Banjsk, për të siguruar që ka mjaft ushtar të NATO-s në Kosovë, përfshirë këtu në veri, për të parandaluar çdo lloj agresioni, për të parandaluar lloj sulmi. Pra NATO është shumë vigjilente. Gjëja e dytë, natyrisht, është se NATO i ka bërë thirrje Beogradit të shpërbëjë çdo strukturë para ushtarake, veçanërisht organizatën pas incidentit në Banjsk. Ata njerëz ishin ushtarak profesionist, ata ishin të armatosur mirë, ata padyshim ishin të trajnuar, ata ishin të pajisur financiarisht. Duhet të ketë një organizatë pas gjithë kësaj, dhe serbët duhet t'i hetojnë dhe t'i çmontojnë ato lloj organizatash. Natyrisht, ekziston shqetësime edhe për situatën në Bosnjë, në Republikën Serbe, në aktivitetet e Zotit Dodik në Republikën Serbe. Dhe po, keni të drejtë. Nuk ka nevojë që Beogradi të shpenzojë kaq shumë para për armë, veçanërisht armë të sofistikuara ruse dhe kineze, sepse ky është një vend që dëshiron të antarësohet në Bashkimin Evropian, dhe në të ardhme mund të mbrohet nga BE-ja, dhe ky nuk është një vend që dikush në rajon po e kërcënon. Pra, po, situata është e tensionuar, por NATO është plotësisht e mobilizuar. Kështu është edhe BE-ja, për të menaxhuar krizat, për të parandaluar incidentet, për të ulur tensionet e mbi të gjitha, për të rikthyer në shina dialogun politik mes Beogradit dhe Prishtinës. NATO ka theksuar vazhdimisht se KFOR është garantues i sigurisë dhe kufirit të Kosovës, por në rastin e Banjskës, forcat speciale të Kosovës ishin ata që reaguan ndaj asaj që u konsiderua një tentativë për të përsëritur skenarin rus të Donbasit. Përkundër kësaj, kanë kaluar shumë muaj dhe ende nuk kemi asnjë mas ndaj Serbisë me autorin që endet i lirë. Për çudi, Rusia ka lëshuar urdhër arreste ndaj tre zyrtarëve të policisë Kosovës për ndërhyrje në Banjsk, gjë e cila duket sikur konfirmon përfshirjen e Rusisë në këtë sulm. Por pse po e mbyllin syt ndërkombëtarët për këtë zhvillim? Well, I don't think the international community is turning a blind eye. Nuk mendoj se komuniteti ndërkombëtar po mbyll njërin sy. I shefi i në NATO, kur isha ende atje, Jens Stoltenberg, ishte kohët e fundit në Beograd. Ai e bëri të qartë se duhet të ketë një hetim. BE-ja, i dërguari special i SBA-s, i cili ka qenë në Prishtinë këtë javë, e ka bërë gjithashtu të qartë se çdo strukturë paraushtarake në Serbi, që po përdoret për të destabilizuar situatën në Kosovë, duhet të shpërbëhet. Kjo është e qartë. Për moment ka presion ndaj Serbisë. Gjëja tjetër është se natyrisht Kosova është një vend i pavarur dhe për këtë arsye forcat e saj duhet të përfshihen në mbrojtjen e territorit kombëtar, si ato forca policore që ju përmendët. Natyrisht, ju nuk do të dëshironi që ajo punë të bëhet nga NATO përgjithmonë e përgjithmonë. Dhe është mirë që NATO ka qenë atje për të trajnuar dhe pajisur forcat e sigurisë së Kosovës, të cilat natyrisht kanë përgjegjësinë e tyre. Dhe policia u solli zakonisht shumë mirë gjatë incidentit në Banjsk,
Ata ju përgjigjen guximshëm inkursionit të forcave paramilitare nga Serbia në mënyrë regresive, një policë u vra, por ata treguan se sa profesionist mund të jenë në rrethana shumë të vështira. Por që nga Banjska, NATO ka arritur praninë e saj. Është duke punuar më ngushtë me shërbimet e sigurisë së Kosovës, po e shohin situatën në veri shumë nga afër. Është në një gjendje më të lartë vigjilence për të parandaluar që një gjë e tillë të ndodhë përsëri. Tani nuk duhet të presim që Rusia të sillet në një mënyrë stabilizuese në Ballkanin Perëndimor. Kjo shihet se me ndërhyrjet ruse në zgjedhje, për shembull, në Maqedoninë e Veriut, përpjekjen e saj për të destabilizuar Malin e Zi, përpara se sa Malezi të antarësojë në NATO. Shitjet e armëve që ju referuat, operacionet luftës hibride ruse si bandat e motocikletave në Ballkan, e kështu me radhë. Dhe sigurisht, kjo nuk është e dobishme. Kështu nuk jam i befasuar që Rusia po bën këtë, për një lloj ndikimi propagandistik. Por Rusia nuk ofron siguri për Ballkanin Perëndimor. Këtë e bëjnë vetëm NATO dhe Bashkimi Evropian. Në përmbyllje dëshiroj që të pyes për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë. Është krijuar përshtypja që ndërmjetësimi nga Bashkimi Evropian nuk është i balancuar, marshkas nga masat ndëshkuese të vendosura vetëm kundër Kosovës, pavarësisht se Serbia ka bërë të qartë se nuk do të zbatojë marrëveshjen e normalizimit. Nga ana tjetër, edhe Shtetet Bashkuara po japin përshtypjen që po bëjnë presion vetëm ndaj Prishtinës dhe jo ndaj Beogradit. Si i vlerësoni ju këto zhvillime dhe çfarë na rezervon e ardhmja, duke marrë parasysh këtu edhe zgjedhjet në Shtetet Bashkuarat Amerikës, por edhe për Bashkimin Evropian? Kjo është një pyetje e mirë. Është e rëndësishme të jesh i balancuar. Unë e kam thënë këtë në shumë raste. Duhet të jeni të ekuilibruar për sa i përket stimujve dhe presionit nga të dyja palët. Nuk mund të jenë të gjitha lëshimet nga njëra anë, asnjë lëshim nga ana tjetër. Kjo nuk do të prodhoj paqe dhe stabilitet afatgjatë. Beogradi ka përgjegjësitë e veta. Kjo është shumë e qartë tani. Presidenti Vučić pranoi marrëveshjen për normalizimin e marrëdhënieve në Ohër të Maqedonisë së Veriut vitin e kaluar. Ai e ka pranuar atë marrëveshje me kryeministrin Kurti, kështu që edhe ai e ka përgjegjësinë ta zbatojë atë me mirëbesim dhe në të njëjtën kohë. Siç e kam thënë shpesh, ajo që na duhet është edhe një periudhë qetësie relative në veri, pas një sër incidentesh, siç e dini, me zgjedhje, me inkursione, me targa. Tani kemi situatën me Deçanin. Kështu që unë mendoj se është gjithashtu shumë e rëndësishme që kryeministri Kurti të tregojë se ai është gjithashtu një partner i besueshëm përballë Shteteve të Bashkuara dhe ndaj Bashkimit Evropian. Ajo që ka qenë e suksesshme në të kaluarën është se qeveria e Kosovës ka punuar shumë ngushtë me miqtë e saj të mëdhenj në BE, në NATO, me Shtetet Bashkuara, me vendin tim, Britaninë e Madhe. Ne kemi qenë partner të mirë dhe duhet të ruajmë këtë partneritet edhe në vazhdim. Profesor Shi, ju faleminderit që ishit me ne sot në Ditari Kosova këtu në A2 CNN. Thank you. Faleminderit, gjithë të mirat. Izraeli ka anuluar vizitën e një delegacioni të lartë në Shtetet e Bashkuara, shkak është bërë abstenimi që SBA vendosin të rezolutës së Këshillit të Sigurimit për një armpushim të menjëhershëm në Gaza. Zyrtarë të lartë amerikanë kanë tentuar të zbusin qëndrimin e Netanyahu duke e zhveshur Izraelin nga përgjegjësia për akte genocidi në Gaza. Kryeministri i Izraelit Benjamin Netanyahu ka anuluar vizitën e planifikuar në Washington të një delegacioni të nivelit të lartë në shenjë proteste me vendimin e Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, i cili miratoi rezolutën që bën thirrje për armpushim të menjëhershëm në Gaza. Kjo rezolutë ka pak gjasa të zbatohet nga Izraeli. Gjatë natës, ushtria izraelite ka goditur mbi 60 objektiva në Gaza, duke përfshirë tunelin dhe ndërtesa në të cilën besohet se strehoheshin militantë të Hamasit. Netanyahu e akuzoi SBA-n se është tërhequr nga ai që e cilësoi qëndrim parimor duke lejuar miratimin e rezolutës pa vendosur që armpushimi të jetë lidhur me lirimin e pengjeve që mbahen nga Hamasi. SBA me anë të një zëdhënësi të Departamentit të Shtetit e justifikoi qëndrimin abstenues të vendit me nevojën për të qëndruar besnik deklaratave të mëparshme për hapjen e korridorit për ndihmë humanitare. Rezoluta e Këshillit të Sigurimit të OKB-s kishte çështje me të cilat kishim shqetësime në lidhje me atë rezolutë.
fakti që nuk dënon të sulme terroriste të Hamasit më 7 tetor. Kjo është arsyeja pse ne nuk e votuam, por arsyeja pse nuk vendosëm veton është sepse kishim edhe gjëra me atë rezolut që ishin në përputhje me qëndrimin ton afatgjat. Në përpjekje për të qetësuar zemërimin e Netanyahut, zyrtarë të lartë amerikanë tentojnë ta zhveshin Izraelin nga përgjegjësia për dhunën në Gaza, duke mos i quajtur veprimet e tij si genocidale. Lajmi është konfirmuar nga Agjencia e Lajmeve Ndërkombëtare AFP. Zyrtarët amerikanë hedhin poshtë raportin e përgatitur nga raportuesi special i Kombeve të Bashkuara, ku arrihet në konkluzionin se Izraeli ka kryer genocid në Gaza. Shtetet e Bashkuara dhe Britania e Madhe kanë rënë pre e një sulmi të madh kibernetik nga Kina. Hakerët kanë identifikuar të dhënat personale të qindra personave me influencë në botën e medias dhe ata akademike. SBA prej kohësh ka paralajmëruar për rrezikun e sulmeve kibernetike nga rrjeti 5G, por Kina ka hezituar të jetë poshtë akuzat, kanë hezituar të jetë poshtë akuzat si të sajuara dhe dashakiste. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Britania e Madhe kanë akuzuar Kinën për komplot kibernetik, të cilët kanë goditur shumë ligjvënës amerikan, akademik, gazetar dhe shumë të tjerë. Lajmi është bërë i ditur nga Departamenti i Drejtësisë dhe FBI. Shtat kinez akuzohen për organizimin e kësaj fushate të gjerë sulmesh kibernetike të qëllimshme, sipas autoriteteve ligjzbatuese amerikane dhe britanike. Operacioni dyshohet se ka vazhduar për më shumë se një dekadë. Të shtatë personat dyshohet se dërguan mbi 10.000 e-maile duke ndikuar tek mijëra viktima në atë që Departamenti i Drejtësisë e quajti një operacion global hakerimi i mbështetur nga qeveria Kinës. Njoftimi sotëm ekspozon përpjekjet e vazhdueshme të Kinës për të minuar sigurinë kibernetike të kombit ton. Përsa kohë që Kina vazhdon të synoj Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe partnerët tan, FBI do të vazhdojë të dërgojë një mesazh të qartë se spionazhi kibernetik nuk do të tolerohet, tha Christopher Wray, drejtori i FBI-së. Ambasada kineze në Londër tha se kundërshton fuqimisht akuzat, duke i quajtur ato shpifje kretësisht të sajuara dhe dashakeqe, sa i përket pretendimeve të bëra në Shtetet e Bashkuara. Ambasada kineze në Washington ende nuk është përgjigjur. Tensionet midis Pekinit dhe Washingtonit sa i përket çështjes në lidhje me spionazhin kibernetik janë rritur shumë pasi agjencitë inteligjencës perëndimore kanë dhënë gjithnjë më shumë alarmin mbi aktivitetin e dyshuar të hakerave të mbështetur nga shteti kinez. Kompanitë amerikane u hakuan nga persona që dyshohet se synonin industrinë e mbrojtjes, teknologjisë e informacionit, telekomunikacionit, prodhimit, tregtisë, financave, konsulencës ligjore dhe kërkimore. Kompanitë e synuara përfshinin kontraktorët e mbrojtjes që ofrojnë shërbime për ushtrinë amerikane dhe një ofrues kryesor i pajisjeve të rrjetit 5G. Protesta masive nga fermerët janë zhvilluar në kryeqytetet kryesore të Bashkimit Evropian, protestuesit janë kundër praktikave tregtare dhe politikave të buta ekonomike që Unioni po përdor kundër Ukrainës duke ndikuar në cilësinë, por edhe në çmimet e prodhimeve bujqësore. Kryeqytetet e vendeve të Bashkimit Evropian janë paralizuar nga protesta e fermerëve. Ata kundërshtojnë politikat e Unionit për të cilat thonë se po godasin biznesin e tyre. Protestuesit bashkë me traktorët protestuan në sheshin kryesor të Brukselit, jashtë Parlamentit Evropian, dhe u vunë zjarrin objekteve, teksa 27 ministrat e buqësisë të Bashkimit Evropian diskutonin për krizën në sektor. Më shumë se 100 traktor u panë për rrugët e Londrës të hënën në protestën më të madhe të organizuar nga fermerët britanik. Ata pretendojnë se qeveria e tyre nuk po ndihmon mjaftueshëm prodhimin e ushqimit. Protestuesit janë po ashtu kundër politikave të buta ndaj Ukrainës. Ata shprehen të gatshëm të ndihmojnë Ukrainën, por mbështetja duhet u shkoj fermerëve dhe jo korporatave të mëdha. E gjithë lufta Ukrainë-Rusia bën jetën e fermerëve shumë të vështirë. Ne dim se duhet të ndihmojmë Ukrainën, por mënyra se si ndihmojmë tani nuk është e drejtë. Ne do të donim të mbështesim Ukrainën, por fermerët dhe jo korporatat e mëdha. Fermerët në të gjithë Europën kanë protestuar për muaj të tërë kundër burokracisë së Bashkimit Evropian,
marrëveshjeve të tregëtisë globale, si dhe praktikave të padrejta tregëtare. Në protestat që po zhvillohen nga Finlanda në Greqi, Poloni dhe Irlandë, fermierët kanë fituar tashmë njësër koncesionesh nga Bashkimi Evropian dhe autoritetet kombëtare. Nga lirimi i kontrolleve në ferma, deri te dobësimi i pesticideve dhe rregullave mjedisore. Një tragjedi është shënuar në shtetin Amerikan të Maryland, në Shtetet e Bashkuara, ura 2.57 km gjatë Francis Scott Key në Baltimore, u shemb në orët e para të kësaj martie pasi një anije madhe kontejner u përplas me të. Autoritetet vlerësojnë se mund të ketë vdekur e të plagosur teksa të paktën 20 vet dhe një sër automjetesh besohet të kenë rënë në ujë. Një video live dhe postuar në rrjetin social YouTube tregoi anijen teksa godiste e njërën prej kolonave të urës dhe më vonë momentin kur ajo shembej mbi lum. Autoritetet lokale e përshkruan ngjarjen si një incident me pasoja fatale dhe thanë se një operacion i madh kërkimi po zhvillohet në lum. Ne do të zhvendosemi live në këto momente, është kryeministri Rama në konferencën kombëtare për arsimin profesional e ndjekim live. Faleminderit. Bashkimi Evropian na ka zvonësuar partin që kishim dikur. Faleminderit. Në përfundim të këtij sesioni të parë, do doja t'i ftoja gjithë pjesëmarrësit, duke i falendëruar sigurisht për pjesëmarrjen, të bëjmë një vizitë tek stendat e studentëve për të njohur më nga afër me aktivitetin e tyre. Sesioni tjetër teknik është pas gjysmëore. Faleminderit. Do të kemi mundësi ta rikthejmë edhe në edicionet tona të më vonshme, paktën këtë pjesë të parë të konferencës kombëtare me fokus tek zhvillimi i arsimit profesional në vendin tonë. Përpjekjet e shumta të përhapjes së gjuhës shqipe në vitin 1887 pas hapjes së shkollës së parë në Korç kanë vijuar në Pogradec. Për këtë arsye, me rastin e 137 vjetorit të hapjes së shkollës së parë shqipe në Pogradec dhe të dytës në Shqipëri, është hapur edhe Muzeu i Arsimit ku janë ekspozuar abetare, libra dhe dorëshkrime origjinale të kohës. Pogradeci tashmë do të ketë Muzeun e Historisë së Hapjes dhe Zhvillimit të Shkollës Shqipe në këtë qytet. Kjo histori nisë më 14 mars të vitit 1887, vetëm një javë pas hapjes së shkollës së parë shqipe në Korç. Dhe këto momente kaq të rëndësishme të arsimit shqip në Pogradec, kanë ardhur të dokumentuara më abetare, libra dhe dorëshkrime origjinale që janë përdorur në atë kohë. Ne jemi përpjekur të përkthejmë atë pjesë teorike që nga Zbushi ka shkruar në veprën e tij në dokumentet origjinale për të cilat ka folur nga Zbushi. Pra nëse ai ka thënë që në këtë shkollë është përdorur abetare e Sami Frashit, ne kemi sillën të ekspozita abetare origjinale të Sami Frashit që është përdorur në shkollën e parshipëve të Pogradecit. Dhe gjithçka në këtë ekspozitë është e pasqyruar përmes origjinalit të saj. Ky muze me dokumente dhe fotografi të tilla janë një moment shumë interesant për të studiuar, por edhe për të njohur me këtë pjesë të historisë kryesisht brezat e rinj, të cilët duhet të kuptojnë qartë përpjekjet heroike të bëra për të mësuar shqip. Kjo ekspozitë do të ketë interes dhe për brezin e ri, të cilët tashmë do të njenë me materiale sa më originale me këto aktivitete kaq të larmishme të cilët ka patur rrugëtimi i shkollës shqipe në Pogradec. Kjo ekspozitë u çel në kuadër të 137 vjetorit të shkollës së parë shqipe në qytetin e Pogradecit. Ishte gjithçka për ditarin e drekës këtu në A2CNN. Kujtosi gjithnjëse për zhvillimet më të fundit dhe lajmet e ditës mund të na ndiqni në faqen tonë të internetit A2CNN.com, sikurse mund të informoheni në kohë reale edhe duke klikuar në rrjetet tona sociale. Faleminderit për vëmendjen tuaj, takohemi nesër bashkë. Mirupafshim.